Mirëmëngjes shikues të Radio Televizionit Hora News. Ju përshëndesim drejt për së drejti edhe për këtë ditë ende të datës 26 prill në programin Ora Juaj. Tashmë ju e dini që në pjesën e parë të këtij emisioni deri në orën 6:20 do të ndalemi tek titujt kryesor gazetave që kanë mbërritur në redaksin tonë dhe më pas hapësira deri në orën 7:30 minuta është e dedikuar për qytetarët, të cilët duan na marrin, na kontaktojnë dhe të bëhen protagonistë e emisionit përditshëm Ora Juaj nga ora 6 deri në orën 8. Mirë, do ndalemi fillimisht te gazeta Koha Jon, argumenti kryesor për sot, Gjermania po mendohet, burime diplomatike tregojnë se kancelaria Merkel i ka kërkuar Ramës arsyet se pse nuk arrestohen ish-ministra dhe zyrtarët e lartë nga radhët e Partisë Socialiste. Është ky shkrimi kryesor me detajet në faqen 3. Presidenti Meta është nder t'i japë shtetësinë shqiptare, im zot George Anthony Frendo, në faqen 24. Kur ministri Rama dje në Berlin për hapjen e negociatave në faqen 2. Champions Reali përmbys Bayern në Munich, Zidane drejt finales së tretë në faqen 22. Raporti KLSH kritika e qeverisë, borxhi publik larg parametrave të synuar në faqen 10. Opinion nga Artur Zhej. Pse kancelaria Merkel nuk tha as po, as jo në faqen 9. Luan Rama, lufta ndaj drogës dhe kryeministri, një fakt që nuk e di vlautin, faqen 6. LSI akuzon, revista Mother Jones paguhet nga droga e Edi Ramës, është ky shkrimi përmbyllës, faqen 4 dhe 5 gazetës Koha Jon për këtë botim. Ndalemi të gazeta shqiptare, titulli kryesor për sot, ndihma ekonomike, 3.545 familjet që përfitojnë zbardhet lista e propozuar nga këshilli për këshillin e bashkiak sot merret vendimi. Të gjitha kategoritë që do të futen në skemën e ndihmës sot vendoset dhe për ato familje që do të marrin kompensim për energjinë elektrike. Në faqen 13 dhe 17 e lexoni këtë shkrim kryesor, hapja e negociatave Merkel-Ramës ka ende disa kushte, nuk kemi vendosur. Rama kemi bërë reforma, Shqipëria nuk duhet të humbas kohë. Takimet në Bundestag përballja me Krishbaum në faqen 3. Tragedi në Kamz, grabicit vrasin babajnë e 4 fëmijëve, flasin dëshmitarët. Rita e Gjakosu kërkon ndihmë si e gjetëm çiftin, plagosa të rënd gruaja e Agimbucit. Policia vë shpërblim për vrasit në faqen 8. Të tjera argumente, opinioni ditës nga Liliana Hoxha, tirania apo e drejta e frymës. Nga Jorgji Kote në rubrikën opinion, midis dy zjarësh, në faqen 21. Investigimi Mother Jones, LSI, u pagoi para për lobim në SBA kompanive offshore. LSI do i hedhim në gjyq, në faqen 2. Banka Shqipërisë ndryshon në rregulloren, lehtësohet kredia për të marrë shtëpi, përfitues edhe ata që kanë një hua. Mjeku popullor Yllimeria, sëmundjet që shëron qumshti i Gomaricës në faqen 12. Të tjera shkrime, sot vendos këshilli, aktorët do të mësojnë bashkin kundër vendimit për ndërtim të teatrit, ja kush do të jetë në mbledhje. Të tjera shkrime veçojmë shkak rritja e kërkesës së tregut të besueshmërisë. Atë shkrimi i radhës se e përket tragjedisë në Kamës, ku policia ka vendosur edhe shpërblimin për vrasin e kryefamiliarit. Ndërkohë ne përfundojmë gazetën shqiptare, do ndalemi tek e përditshmja Shekulli. Kamës, maskat sulmojnë dyqanin, vdes burri, gruaja plagoset rënd, dy të armatosur për gjakin marketin poshtë bis. Agim Buci, 52 vjeqe dhe Merita Buci, 24 vjeqe, u sulmuan brëm rreth orës 21:30 minuta, rezoni në faqen 16. Mother Jones, lobimi i dyshim të imetës në shtetet e bashkura dhe Amerikës, LSI Shpifje, revista Amerikane, zbulon pagesën në janar 2017, LSI i faturon Vangel Tavos roli i avokatit grek dhe firma offshore. Në faqin 6 dhe 7, e lexoni
këtë shkrim. Vendimi i gjykatës Bledarja Mbelli si u lirua porositësi i vrasjes së Artan Cukut në faqen 12 dhe 13. Hetimi gjyqtari Lulo deklarime të rreme për pasurit, nuk justifikohet pasuria për blerjen e apartamentit, zyrës dhe të ardhurat e deklaruara nga puna si avokat janë më të larta nga sa janë realisht. Projekt vendimi koncensioni Rion Velie betonizon parku në Rinia, bashkia e Tiranës, fshin hapsiren e fundit e gjelbër në kryeqytet, do të vendosen kënd lojrash dhe lokale shërbimi nga privatët në faqen 18 dhe 19. Me të tjera argumente, do të njeni në përdiqme shekulli, koment nga Koço Kokdhima, Galf Piramide Qeveris në faqen 9. Merkel kushte për hapjen e negociatave me Shqipërinë. Gjermania nuk jep garanci se do të votoj pro hapjes e negociatave të Shqipërisë me BE-n në samitin e Sofjes në Qershor. Përfundoj me shekullin, do të kalojmë te gazeta e radhës e përditshme tema. Një kompani misterioze përdori ish kongresmenin amerikan për të lobuar për llogaritë metës. Zbulohet lobisti i dyshimt në Amerikë i LSI-s, shkrimi kryesor që vjen i plot në faqen 4 dhe 5 të gazetës Tema për këtë botim. Angela Merkel pas takimit me Ramën, Shqipëria ka plotësuar fort shumë kushte pas disa javësh, japi mendimin përfundimtar në faqen 3. Jetën e Kamgalir Meta, ish drejtori i policisë, tregon atentatin për pak u bora dhjam për qen në faqen 6. Ish krye komunari i Partisë Demokratike që Basha e nxirte në foltore për denoncime fsheh mira e Europasuri në faqen 6. Hecet në kanjore dhe Osumit, koncesionari sfidon kryeministrin në gjukat në faqen 10 dhe 11. Zbardhet vendimi, Fatos Lulo nuk provoj dot se si bëri 48 milion lek pasuri në faqen 6 dhe 7. Nga Merobazë vjen shkrimi takim me Merkelin dhe fati europian i negociatave në faqen 8. Lërzimi ndez luftën e ftohtë në Partinë Demokratike nga Artur Ajazi në faqen 8. Nga Andi Bushati veçojmë si po i pasuron Rama pronarët e televizioneve duke na vjedhur ne. Shkrim përmbyllës në faqen 9 gazetës Tema për botimin e kësaj dite të njëjtë. Mi shojmë të radhës, gazeta Dita, negociatat Merkel ende pa vendim, Rama, rreziqe nëse na ktheni shpinën. Gjermania do të marrë vendimin e saj për hapjen e bisedimeve të antarësimit me Shqipërinë në javën e ardhshme, pasi të shohë nëse ka ende gjëra për të bërë dhe pasi ta diskutojmë këtë me homologët tanë europian. Kancelaria Gjermane tha se Shqipëria ka nisur projekte të rëndësishme reformash dhe se është bërë përparim. Kryeministri Rama u shpreh, kam ardhur këtu për t'i shprehur kancelares bindjen time se Shqipëria nuk duhet humbas kohë në pritjet hapjes e negociatave për antarësimin, sepse Shqipëria e ka fituar atë. Në faqen 3 e lexoni këtë shkrim kryesor. Raportimet liria e medias, po rritet armiqësia ndaj gazetarëve. Në faqen 2, profesor Stavri Dajo për letrat denoncuese, përse Kazanzaki sfitoi Nobelin i njëjtë me rastin Kadare në faqen 13. Toleranca fetare, Meta të luftoj me forcë antivlerat sociale në faqen 4. Suplement Mapo Sport, goditja e arbitrit me Çakmak, FSHF, ankesë në kuvent për Erion Braçen. Erion Braçe i as sistemi kriminal, gjyqtari Andi Koçi, llogaritar në biznesin e një prej zyrtarëve të FSHF-s, në faqen 9 dhe 11. Hetimet vazhdojnë, KPK shtyn vendimin për Altina Xhoxhain, Vetingu. Vendimi përfundimtar për Xhoxhain do të jepet në 3 maj. Komisioni i pavarur i kualifikimit vendosi dje shtyrjen me argumentimin se do më shumë kohë për llogaritjen e likuiditeteve për në deklaratën e pasurisë së gjyqtares. E lexoni në faqen 5 të shkrimit editorial i ditës nga Ervis Iliazaj. Turin në Europë është i domosdoshëm, por nuk zgjidh gjë.
Ndërheqje në polici, kreu I sindikatës, Ventingu po I streson policët në faqen 4. Të tjera shkrime, ndo të keni mundësi lexoni në rubrikën e komendit. Ngjela, çfarë pritet të ndodhë pas Ventingut? Mesazh për Europën nga jetimët e saj, nga Leonora Laçi në faqen 4, shoqëruar gjithashtu dhe me foto ilustruese të ditës sotme, ngërç nga Bujar Kabexhiu, feja e shqiptarit është Europa. Përfundoj me mapën, ndalemi tek telegrafi. Berlini ngrin negociatat, Merkel vulos kushtet. Kancelaria Gjermane takon Ramën dhe nënvizon se për negociatat do të vendoset pas disa javësh, rasti Tahiri, krimi e korrupsioni para kushtet e Gjermanisë. Çfarë ndodhi në orët e gjata të bisedimeve në Bundestag? Kritikat e shtypit dhe refuzimi I darkës nga deputetët. Ngjela qeveriere deri në qershor në faqen 3. Lëvizja socialiste për integrim, pa di për mashtrimet e Mother Jones, intervista e plot, zgjedhje presidentit Trump dhe lobingu në SBA, Mother Jones dhe Father Soros treguan se paguhen me paratë drogës dhe krimit të organizuar. Shkrim në faqen 5. Opinion dhe koment nga Dalip Greca, Frank Shkreli dhe zhvillimet demokratike në Shqipëri në faqen 11. Harmonia fetare në 25 vjetorin e vizitës së papës Meta I jep shtetësin shqiptare kreu të katolikëve George Frendon, faqen 2. Liria e medias, reporter Pakufi dhe Freedom House, gazetarët në Shqipëri, censur dhe fyrje nga qeveritarët në faqen 4. Trafiku I drogës blokohet Komisioni Hetimor për ish-ministrin Tahiri, deputetët nuk lëshojnë certifikatat e sigurisë në faqen 4. Politika e ditës, nishani, hajduturi në kup të qelit me prokurimet, në gjiknuri, nisin konsultimet për buxhetin e investimet, panariti taksa për stallat më e lartë se shtëpitë e luksit. Ahmetaj, monitorim institucionove buxhetore për fondet, I lexoni plota në faqen 4 dhe 5. Teatri Kombëtar, artistët pushtojnë sot Këshillin Bashkiak të Tiranës, duke qenë të pranishëm si vëzhgues në diskutimin e vendimit të kalimin e trojeve tek privati në faqen 7. Specialisti Fadil Kepi, kushtet për të përfituar pension të plot, trajtimi I minatorëve të nëntokës, pensioni I bashkëshortit I mësuesve, invalidëve dhe punësimi mbi moshë në faqen 8 dhe 9. Dasma që celebroi budallallëkun kombëtar nga Argys Mërtiri në faqen 15, ky shkrim përmbyllës I gazetës Telegraf për botimin e sotëm. Ndalemi tek e përditshmja 55, Merkel Ramës, lufta ndaj krimit, kusht për hapjen e negociatave. Kancelaria Gjermane I bën të qartë kreu të qeverisë së Shqipërisë e ekzekutivi I tij është shumë problematik në luftën ndaj krimit dhe rezultatet janë ato që do të ndikojnë në hapjen e bisedimeve me BE-n. Vlautinin e Z ndroga e Ramës. Edi Rama blokon opozitën për hetimin në komisionin Tahiri. Nga Kastrio Dervishi, rubrika dosier, 1973, imoralitet në komitetin e partisë. Tabaku, integrimi kërkon të jemi realist, zbatimi rekomandimeve për zgjedhjet I stopuar nga 2013. Ambasadori e BE-s në Tiranë, Romana Vlautin, paraqiti në Këshillin e Integrimit Progres raportin për Shqipërinë nga diskutime e debateve, deputetja demokrate, Jurida Tabaku, tha se procesi integrimit kërkon të jemi realist dhe jo romantik e proverbial. Vasili Rama mbron Tahirin dhe rrëmben Kuksianët, pengues I integrimit. Ish presidenti I Këshillit Evropës, Padre Agramund, akuzon Soros. Denoncimi ish kryeministrit Berisha, narko-inspektorët Edvini dalin për grabitje. Reporterët pa kufi, mediat në Kosovë vuajnë nga ndikimi direkt politik, po e më parë e reformuar, apo Ballkani I antarësuar. Presidenti I jep shtetësinë shqiptare I Zot
im Zot Frendos, Meta shndroi kishën katolike në faktor progresi. Volum 2234 tenderat e mbyllurat e qeveris nga Bujarni Shani, Kosovë partit politike pa konsensus për zjedhje të parakoshme. Më të e veqojmë, SBA thirje për tranzicion pajësor të pushtetit në Armeni. Përfundoj me 55-ën e cimeri lindjen demokratike, Rama reziku i negociatave, në Gjermania kush tha se s'ka kushte, Merkel ka një numër para kushtesh për të hapur negociatat. Ekzistojnë disa kushte për fillimin e negociatave të pranimit. Tage Shpjegel, deputetet e CDU-s injoruan Ramën, refuzuan darkën e ti. Rama bëhet pul në Berlin, kërkon ndjesë në Bundestag për ofendimet ndaj Kirschbaum dhe Gënjen. Reuters, Merkel nuk i premton as këtë herë Shqipërisë për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Janë këto detajet e këtij shkrimi kryesor. Sot protesta para bashkisë, Velia i synon tjetërsimin e tokës publike të teatri për oligarkët në faqen 8. Skandali Gjizi, 143 tendera pa garë, po dhe thirje prokurorisë të nisë hetimet në faqen 8. Përfundoj me Lindjen Demokratike, eci me gazetën Integrimi, hapje e negociatave, Petrit Vasili, qeveria duhet të ndahet me njëherë nga traficet dhe krimi i organizuar. Prezantohet në Komisionin Parlamentar për Integrimin raport progresi i Komisionit Europian, Klajda Gjosha, qasja e Ramës në vendeve antarë është e papranueshme dhe nuk ndihmon hapjen e negociatave. Lëvizja socialiste për integrim do ta hedhë në gjyq për shpifje LSI, mashtrimi Mother Jones nuk mund të mbuloj ndështimin e Edi Ramës në Gjermani, në faqen 2. Të tjera shkrime. Vizita e Ramës në Gjermani, kancelaria nuk e premton dot çeljen e negociatave, Merkel jo të bindur për negociatat, luftë kundër krimit dhe korrupsionit. Mediat gjermane, krimi organizuar dhe tahiri imazhi i qeverisë në Bashkimin Evropian. Në faqen 3. Studimi për tolerancën fetare, Ilir Meta, harmoninë fetare nuk duhet. Ta marrim të mirëqen, por ta forcojmë dhe përsosim atë çdo ditë. Faqen 7. Raporti Bankës Botërore, më shumë se 40% e popullsisë së Shqipërisë ka emigruar, ka tendenca në rritje. Në faqen 5. Ka frikë nga liria e shtypit, reporterët pa kufi, Edi Rama i quen gazetarët sharlatan dhe armiq publik. Në faqen 4. Editorial nga Luan Rama, lufta ndaj drogës dhe kryeministri një fakt që nuk i di zonja Flautin. Kalim dhe radhës tek Sport Express, vuajtje dhe cinizëm. Reali përmbysën Bayernin në Myni, shënon Kimish, por Marcelo dhe Asensio, duke përfituar edhe nga gabimet e skuadrës gjermane, kthejnë gjithçka për madrilenët, duke afruar finalen e Kievit në faqen 14 dhe 15. Kapiteni Skënderbeut, njeriu i rekordeve, Orges Shehi, roli i trajnerit më tërheq në faqen 3. Talenti luftëtarit, Bregu Del Hapur, jam i Skënderbeut, do të shohim ofertat në ver në faqen 2. Partizani, nga fusha në tribun, sa shumë presion mbi të kuqt. Flamurtari, Danilo Alves, nuk ja del, shtohet problemi në Vlorë, në faqen 6. Kuksi, stërvitje dhe plazh pa kult, nja shtyn festën Korçës, në faqen 4. Volejbol, fest në Shijake, Erzeni kampion pas 19 vitesh, faqen 12 dhe 13. Europa Liga, Arsenali luan sezonin për Wenger, spanjollët favorit. Incidentet, tifozi Liverpoolit në koma, UEFA kërcënon në Romën, në faqen 16, kryshkrim përmbyllës i Sport Express, ndalemi tek e radhës dhe fundit Gazeta Gol. Nuk ndalet FSHF, i kërkon kuvendit ndëshkimin e Braçes, merë nota tragjikomike lufta e FSHF-s nda Jerion Braçes, si duket në kundër përgjigje të nismës. Deputetit socialist për kontrol tatimore fiskal në zyrat e qeverisë sonë futbolit. Ndryshon sërish kalendari, FSHF vendos për superioren. Mercato pas United e Liverpool dhe Chelsea këmbgul për Hysajn në faqen 2.
ndëshkimi, pagat e pashlyera, UEFA pezullon për 3 vite Panathinaikosin. Veri lindorët kuksin në Bregdet, pa kult, jashtyn festën Skënderbeu. FSHF letër datimeve refuzon kërkesën për kontroll. Federata Shqiptare e Futbollit ka reaguar duke renditur arsyet e refuzimit kontrollit, shkrim për dosje lezoni në faqen 2. Ne kemi mbritur në fund me gazetën e përditshme sportive Gol, për përcollën pra në këtë pjesë të parë titujt e të përditshmeve që kishin bëritur në redaksin ton, për dilon hapsirë tashmë telefonatave të qytetarve në 04-23-44-720 dhe 069-670-24, dy numrat e telefonit të cilës apo u afishuan në anën e djathtë të ekranit tuaj. Ora 6:21 minuta, kemi kohë dispozicion më shumë se 60 minuta për të komunikuar me qytetarët nga e gjithë Shqipëria, por jo vetëm, edhe nga jashtë vendit. E kemi telefonat dhe parë? Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Po. Unë jam e përshur një djeshe më të shikam më të shikam. Po. Ky pyetje kam. Po. Jam e kurvinis. Po. Gazetari së nga folë mund për në pasën që u rreti për atë gazetari se e të klasin me ty. Unë jam më garanti se ajo është tronë e hemi horizontale. Me qëtë fikatë për nësijet, me akte më vetë zive të zive të zive. Êshtë dhe. E flasë me gazetarin, shkoj gazetarin e ti të hipotekat, ta vejtë shkoj në qëse unë jam gabim, i kam bërë gjithë shtetë shqiptarë, jo ati pasovej. Pa në nëse ka mundësi, me jo të flasë me gazetarin, se unë ka... Më shumë marë këtë bashkë, në klasë ti, në faktë këni kërë shumë punëseve, e rësone në gjoha, atë bomën, dhe pa syrë se kini shkri do të punë të mira. Pa tjetër më, unë kam adresuar qështje, thjesht, ndoshta është qështje angazhimi dhe qështje radhës, nuk ka lidhje me atë pa tjetër që po, do e keni ndimë tonë, sigurisht, së është në dyshima jo punë. Dhe se të mërë të numërin e gazetare, më mërë. Për ju thatë që i keni lë numërin? Pa në mërë numërin, për... Po mi lëreni numërin, lëreni se... Po mi lëreni dhe një numërin në telefonit, po. Lëreni tek vajza që kontaktuat pak më herët. Mija, falemderit. Lëndere gjithë mirat, një presim telefonat e radhës, po alo, mi mëgjes. Alo, përshëndetje, ora, një zi. Përshëndetje. Mi mëgjesi. Mi mëgjes, zotri. Zotri Klodi, po. Do të ranja dy probleme, po mund të zjatohen pak. Nga telefononi, zotri? Jam një... Ishi dënuar politik i kampit të Pelenës, edhe me ekskluzive që ka dhe në Zoti Gjufi dje për skarbegun e Brukselit. Po, nga telefononi, nuk më thatë. Unë telefonoj nga një fshati thellë i Luqës, akoma i dënuar dhe i dëbuar, i mbetur aty që është nga vitet 56. Ok. Tani, Zoti Gjufi mori një nismë për një simpozium në Brukselë. Me të mërgurit e Belgjikës, para aukcionit qitarë si historian. Por, fatkesisht u anullua vizita atia, atje, jo se Bruxellia, po audicionet qitarë atje në atë komunë, e refuzojnë në shtetësit qitarë. Nuk i refuzojnë shtetësit, për kundërzi, i afrojnë. Pa ma me mendimet e plumë gjufit, për auzvizet qitarë, dviteve 26, 56, të kampeve të Pelenës, apo të Porto Palemos, apo të shumë kampeve tjera, që kanë qenë praktikat e komunizmit në to kampet e punë qëfarose. Po. Përndaj, Brukseli nuk refuzon historiografin shqiptare, që ofshin dhe ata periudës shkuar, por nuk mund panoj Zotin Gjufi me ato mendimet e tia gabuën kokës. Përsa i përket zhdukive në masë të buëzët në të këtyre kampeve. Po, audicioni shqiptar atje e mirë pret, po në një këndë vështrim tjetër Zoti Gjufi për komentimin e genocidit të atyre viteve në për të kampe. Po, qka do me thënë Zoti Gjufi? Me epitetet që nga vende si skifterët e Brukselit. Pavarësi se emën e tia e ka mashallah, do me thëmë plumë.
Po, fatkesish është kthyer në një shpend gabiqar kohët e fundit me aludimet e tija. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Mirë dëgjoshëm, mirë presim të radhës. Alo, përshëndetje. Ok, vetëm në pak çaste në 04-234-4720 dhe 069-670-2024. Dy numrat e telefonit, përsëri më pas në fakt për ata që na dëgjojnë përmes valvet radio Orange News. Alo, përshëndetje, telefonata. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, nga telefononi? Gjosi është puna. Nga telefononi, zotëri? Unë po telefonoj nga Durrës. Ule pak zërin televizorit ose të radios, se interferon. Po. Faleminderit. O, Klodi? Po. Mërë po, nuk e di mërë bërë dhe ose si është kjo punë. Qërëm i këtu që të marim pensionin ke banka, me qenë se në u bastire që ti nëzirim në banka ta pensionet. Mhm. Po në ndërpresim pensionin, që kishim për të mandatën 20, sot jemi 26. Mhm. Vajtëm bank, në bank sot nuk ke plëtsuar gjallesën, a si e gjallë apo jo. Andjove. Po të dëgjoj. Që t'ja përmendish një pensionistit me i shërdekjen e parakoshme, nuk është e pëlqyeshme. Nësa ne shqiptarët, edhe për deputetet që jam e i fjallë që marin 2 milion e gjysëm në muaj, ne nuk e themi me i fjallë që ata duhet paraqesin një jetë gjallës. Pa mështisht se nuk shkojnë 6 muaj në punë. Nësa për pensionistët, në qofë se nuk shkon me i fjallë para datës, të ndërpresim tensionin, edhe duhet të shtashtish pasaj me javë. Kjo gjë nuk e shëpërqishme. Kam edhe një diçka tjetër këtë ditë të lutem. Po. Ndua të vi ke emisioni juaj, bum, që është. Në dëgjove? Po të dëgjove, sotri. Kur mund të vi atje? Për qëfarë? Kam një problem. Po, na e thoni problemin, ju marim numri kontaktit, ju kontaktojmë nga zëdarët dhe zgjidhni. Jo, po. Kam një problem, kam një fëmijë time që kam mbaruar shkollën jashtë. Po. Edhe nga me Ministrisë së Arsimit, po më solvasin jo pak, po 10 muaj. Për çfarë? Duke sjell me fjalë gjithë dokumentat nga Italia, edhe përsëri nuk duam. Shkoj atje, më shikojnë që nga këmbët deri ke koka e sot jo. Çfarë kërkoni ju atje? Dua që të njihet dokumenti që filloi punë këtu. Aha. Ti përgjigje aktivis se kryeministri që i bani para 2 vjetësh. Mm-hmm. Edhe shu që mundësisht mësuaj një dratë ose një orë kur mund të vjetë jeta. Jo, atë nuk i përcaktoj unë, ka të tjerë drejtues programi bupë. Po, na jemi një numër telefoni. Mund të vi kur atë me fjalë o ku presin as presin. Nuk ditë ju them për këtë, po na jemi një numër telefonit, ja u jap kolegëve të emisionit bum dhe ata merren me këtë çështje, kupton? Ja këtë numër telefoni që kam. Po nuk na del, e lëreni tek vajza që kontaktuat pak më herët para se të lidheshim bashkë. Po patjetër, faleminderit shumë. Okej, okay, gjithë mirat, mirë dëgjofshim. Kalojmë te telefonata e radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes, Adri. Shulli me njërë. Mirë, mirë. Unë marrë shkaz nga i që foli për para këti zotërisë po? Që ishte në kampinet e Belenës. Mm-hmm. Unë që po flasë, nga Tirana. Po. Më dëgjon? Të dëgjoj, zotëri. Më dëgjon? Të dëgjoj shumë mirë. Kam iku nga Tirana 5 vjeç dhe kam marrë 52 vjeç. Po. Dhe jam dëshmi e gjallë të Belenës. Mm-hmm. A më bëj për shqyfje, po sjarve me ty e një 24, Eni Vasili. Po mos komentojmë të tjerët. Eni Vasili, po, një 24, ku bërë një emision për para me Plum Gjufin dhe me ata Grontufën që s'ka qenë fare në Tepelenzi, Tepelenzi fare, për fundimi ishta, nuk jemi një rritha që të këtë në Tepelenzi dhe të naflasën për Tepelenzi, për internimet për ato. Unë kam qenë 10 vjetë në Tepelenzi. Mm. Edhe e mbaj mend shumë mirë dhe e di shumë mirë gjitha gjërat dhe kam edhe tani që flas për ty kam për parasysh ato gjërat. E kuptoj. Dhe kur dërgova që i thash do vi të flas unë për realitetin e Tepelenës, ajo mbyll telefonin fare. Tani ajo mund të jetë një komunist edhe mbas me nuk pranoj ne nuk na pranon e Tepelenës dhe të internuarit që kemi qenë koshient dhe i kemi pamë si e kemi për ato, po merr Raman për Llakun. Raman për Llakun vërtet është një mit. Po është një mirë që nuk numërohet sa ka vrarë ajo arma Raman për Llakut nga 45-a deri në 90-ën. Raman për Llaku ka qenë një vrasës, një kriminal dhe unë e kuptoj tani.
Unë mua më kanë vrarë gjyshin, me gjyshin special, babajnë me gjyshin special, më kanë dënuar familjarisht me gjyshin special, dhe gjitha dhe që janë dënuar 25-ën, Klodi, nuk i kanë marrë dënë shëmbimet fare. Pra asyje, ata vrasësit, gjitha dhe që vranë, ka pinternuar, të persekutuar që janë vrarë në 25-ën dhe në 60-ën, vrasësit, antarët e komitetit qëndrojë, që ishën bërë malohit, i kanë marrë të gjithë dënë shëmbimet, të nuk e thënë të Kiçonjelës, të Fatos Lubonjës, të gjithë antarët e grosë politike, me nana, me babalarë, me fëmi, kanë matë dëmshëmblimet që të guaj dhe të ndërsa ne që u vramë dhe u përsegutuam prej atyre, okay. Jemi akoma, dhe japë të drejtë atje që është në kamp atje, në kampin e është akoma në vëndin e internimit, okay. Dhe shumë të tjerë, dhe po vdesim në një për të mbeset atyre që u qërën kolaboracionistë dhe fashistë, po më kolaboracionistë dhe komunistët që prunë lindin e kutët në Shqipëri dhe shkatruan Shqiptarët, po, nuk kemi ne. Po. Ata kanë marë legët, janë akoma komunistët në ti, janë bidë komunistëve. Dhe të mshëblimet tonë janë bydur e tike Ministria Drejtësisë dhe tuk të ketë Ministria Drejtësisë që mbanë po vdesin njëprit dhe mbesat dhe së njëprit dhe atyre që janë vrarë, janë persekutuar nga komunistët në 25-ën, okay. Dhe nuk e japin dhe mshëblimet vetëm vetëm se këtu është akoma komunizmi ngritur në më i fortë sa në 25-ën. E qartë, falem deri gjithë mjë, dhe i presi telefonat në radhës, alo, për shëndetje. Për shëndetje. Mirë se erdhe. Për shëndetje, dhe iso që a pak ati para polisit që poli për ato pensionet që e kamar me bonesë, haj bëri shumë mirë që e sa, por haj ka haruar që në kujetojmë. Këtu pensionet i merë më mirë aji që ka vdekur, se sa aji që është i gjallë dhe e kërkone për banga. Këtu merë për kraje sociale aji që ka vdekur dhe që bret me foristratë, se sa aji që muan për krodhën e bugës. Këtu ka degeneruar zdo gjithu e ati zotëri zdo qa pensionet, kur t'i dali, kur t'i bëhet këti shtedi, kur me metali i mbajnë, ato pensionet tona i mbajnë bankat, sepse marim përkindje në ato lek të grumulluara në për banga. Këtu ka degeneruar mërë zotëri, po po të adhan, do vitë dita ne do hambar me këta që kemi në krije. Faleminderit, gjithë mirë, mi presin të radhës, alo, për shëndetje. Për shëndetje, për shëndetët para folësin që folit për përskutumit, a i përskutumit që i kënë vrapë gjyshin, a i përshëndet shumë se folit realitetin shqiptar, që të bite atin që kanë vrapë, kanë prejën sot pushtet. Dhe kam një gjatë tjetër për Vlahutinin. Vlahutini, dhe më thanë, a, sa sot e Vlahutini mërë, Vlahutini në mërë i shpjetin, Vlahutini mërë. Në Shqipni s'ka drogë, Shqipni është para Gjermanisë, e Vlahutini i zasje një gjënë të opozitës mërë, opozita shqiptare s'ka opozitë i Shqipni mërë. Nuk ka opozitë Shqipni mërë, nuk ka opozitë Shqipni, se nuk ka me shku më ledhe me Vlahutinin. Se ka Vlahutini dhe shmërë, ka hikë Shqipnia. A kuptëm, Vlahutini nuk shef gjanë, dhe shef në e lekë, në gjësi ka ndonë në e lekë i dira, ma zotë e mërvesht atë punë, shqiptarët janë shqipi ankesat që bojnë për shkutumit, të gjithë shqiptarët, a kuptëm, me përkrajnë sociale, me pensione, me zona, janë të hikë të poshtë, a kuptëm. A i Vlahutini, Vlahutini ashtë me shja shof, e me shja një, ajo do qëtë propozitën shqiptare një i nanë ngada. Ajo e rren bashkimin evropian, e rren gjëgjagi përësysh, e rren realitetin shqiptar, a kupton nuk e tregon realitetin shqiptar së mu Shqipnia me drogë, dhe ajo dhe më thënë përminimin dem dhe gjithë me në gradat, përshnes. Faleminderit, mi presin të ladhës, alo përshnetje. Kemi? Oke, okay, është larguar, vetëm pak qasë do të mi presin telefonat të ladhës, në dy numër të kontaktit, ora 6:34 në këtë moment do qëndrojmë së bashku deri në orën 7:30 me hapësirën televizive dedikuar telefonatave bashkëbisedimit me qytetarën, problematika detyrat, shumica e cilave të paktën ato që ne mendojmë se kanë interes për të ndjekur, kanë marrë zgjidhje në programet tona. Ne presim të radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe zonjë. Mirëngjesi. Po. Bashi pati shava gjithë ditën sot. Edhe ju. Ule pak zërë në televizor, më dëgjoj nga telefonit, po, lutem. Këtë drejt, po, falë. Nga telefonon juzoj? Nga Durrësi. Po. Jo, do të them diçka që jam e kënaqur në përzyrat e bashkisë të Durrësit, unë kam shkuar të Vangjush Dako, dhe jam shumë e kënaqur se bën një pritje shumë të mrekullushme. Të zyra e Vangjushit?
Po vangjush dako, po një pritje, okay. rinë dhe tyrë, kam shkuar dhe halin më ka qajtur, faktikisht. Okay. Mua dhe shumë vetave tjerë, dhe përshëndes vangjushin, që mua dhe diku më ka reguluar dhe më ka dhanë atë që kam dashur. Shumë mirë. Okay. Dhe perfekti Durrësit, gjithashtu dhe perfekti Durrësit, dhe i bëj një përshëndetje atyre që presin njerëzit dhe janë në detyrë, çdo ditë që kam shkuar, çdo ditë që e kam qajtur hallin, për fëmijët e shtmur invalid që i kam. Mua më ka rregulluar, me të thënë vërtetë, një përshëndetje për ato dhe për ty, që jeni një jetë shumë i mirë. Okej, faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Në gjithë mirat, mirë dëgjofshim, ndonjë muzikë nuk kemi, që të përshëndesim kryetarët e bashkive, kështu që okej, okay, mirë presim të radhës. Alo, përshëndetje. Lori, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Iliri nga Tirana jam këtu. Po, ku, ku jem Alike? Si ke qenë, mirë? Mirë, mirë. Tashi kemi një hamë. Amar, mos më thuj për Urbanin. Ja, ja, nuk e kemi atë kalove dhe... U zitha, jo. Tashi kemi halë, dhe që unë jam i papun. Po. Shkoj aty ke zyra punës, për të mori dokument, që më duhet për qonin, dhe kam qonin me... Me një dalim e shkome, i fjallë është marrë vitën e dytë. Edhe i bëjë rinovojnë dokumentët, që të tarura kemi, e më thejë të ashtë dhëtëm. Ta. Ta që shkoj ati unë, shtetit si mora si jo. As lek nuk i morë, as asistent, as kështu që janë të përkrajët sociale. Po, po, po. Ato së të ashtë një apin mund dokument që jam i papunë. Po, pëse? Nuk kemi thë shkoj këtë atimi. Këtë atimi është dokument tjetër, që sa të akam punë. Me fjallë me në i dyshon e jo, këto, atë dokumenti këtë ati me të mërë. Duhet dokumenti i pa punësis. Vjetë e mora se ishin 10 vjetë, e mora me mundur shëshurë, nuk ma hapin. Nuk e ditë që si mund të funksionoj kjo punë. Provoj një prapë me mundur shëshurore. Po qa shëshurore që s'ka votimin si vjetë? Bë shaka. Nuk e ditë që... Po sa herë kë shkure? 2-3 herë. Shkoj atje, pra e qitim, kemi punë, po dhe. Kliko aty në kompjuter ajo. Qa punë e ke boti, thash unë, jo faturina, jo meganit, jo kështu. Klikoj ati, shko ke bloja, më thamu. Futa gjoja ati, me fut ke bloja, ato kosh. Sa më ka qënëra me përcil, si e thuhet. Po mërë, ma e kuptoj. Nuk e ti, do vitë, do të takoj në ditit, do vitë takoj, më zbëm në një. Hajde, s'po të them le numërin, se zbesoj se e këndruar. Jo, numërin e te kom, numërin që kom pas kom. Okej. Që pasas në shpijet, që kom telefon në shpijet. Okej, Ili. Edhe për këtë qëllë do të shi, këto ishe dore një dytë për sukotumë të shi, me gjithë me nga në vujtë këlla, për gjithë popri ka qeni për sukotumë, për edhe, higua jo këtë shi, ala faj fillë një qajën e bënë, jo për sukotumë, për sukotumë, gjithë për sukotumë kemi qeni e bërë. Edhe ne jo me aksione, jo me shkonë në për minina, e shkonë në për shu. Ato kanë vujtë i qikë më shumë, nuk pasam se kam bo bugje, kam vujtërnim. Po i guaj o kota shi më ka 30 vjetë shi, ne po jemi për sukotumë të shi, me këte demokraci që përbojmë. E qartë. Mirë, përshëndes, gjithë mirat. Respekt dhe për ty. Mirë, presim telefonuesin e radhës. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Përshëndetje, zotëri, nga telefonon. Po, telefonin nga Gjora, të di. Po, përshëndetje. Re, ore, kemi një halë të mafë shumë, të unë në Shqipëri. Po. Unë jam nga Vlora dhe kemi fëmijë dhe kurinë fëmijë në njerë thonë prishë e shpia. Po ne po nga prishëm të tëra këtu. Ne, kam vajzën ka fituar, bërja jo ministrija e ndërruar, ka bërë një konkurs për kush do dali pari nga fëmijët, fëmija im doli pari në jugë. Dhe, që ndodhë, dje u bëm dje këto vlerësimet për vajnë punë. Fëmijët tim nuk e pranuan. Sepse është një drejtore, është një bruna këtu në Vlorë, që e kanë zhjetë në tabelë zeza i e dirama vetë. Dhe e vuri para vetë, e recikluja dhe. Atë brunën. Kjo e famë që ja bruna e Vlorës. Se kështu e shemëne, është me madhi e Vlorës kjo, zotria. Dhe që ndofë, zotri, nuk e kuptojmë që po në ndofë me fëmijë dhe Shqipërinë. Po në ikim fëmijë nga duartë. Dhe përse i bëjë to, mëmi të caktoj, ajo ministrija e shëndërsis, ti caktoj vetë dhe sotri,
Mos t'i fusë në pronime. Na bërë i fëmijë, po na marrin më qafë me fëmijët. Nuk dim qa të themi. Jemi në halë të mafë me të. Tani betë konkurimi, dele para dhe dele fundit ku me dhe puna. Nuk e di se sa le ka marrë kjo ministrija për këtë vëndë pune. Kjo ministrija kështë në po të doni, më jetë një gazetar vandjer me dokumenta, me gjitha, me fakte. Më dhjo flëtë. Të dhjoj. Jam shumë në halë të mafë. Kam punuar të rjetën dhe fëmijët kam në shkolla me dhjeta. Dhe, po them ka që, edhe zotit Gjiknuri kam thënë, e kam marrë 20-50 erë, bërë pak burë, të hapë telefoni. Të bërë pak o zotri, jemi në halë të mafë. E këton, janë me dhjeta fëmijët tanë, përse do t'i shëjë fëmijët a shtetit? Kush shëtë dirama? Kush është shteti? Qa për bërë su? Qartë. Pa tjetër që po të... Nuk e kuptoj. Jemi shumë në halë, zotri. Në kuptoj. Pa tjetër, zotri, do të mbetë... Ma shumë. Ajo, mi të pja, nëse ka marrë lek, le ti marrë lek, do zotri. Të marrë lek sa doj, pa mos bëj konkurimet pakën, sepse thonë, do dalin portale, do dalin konkurimet, do dalin atje, do dalin këtu. Ure, zotri, del në konkurim, del me dhjeta, përse nuk ma fut fëmijë në punë, kush Bruna? Ajo Bruna Mersini, qa është ajo? Drejtoresha e spitalit e famshja e Vlorës. Mos përmendim emra. Okej. Ajo e risikluar e Dramës. Okej, okej. Mire, kuptova mesazhin, do t'ju kontaktojmë ditën e vijim. Faleminderit shumë për telefonatën. Ju lutem mbrojani pak etikën, jo më ofendime. Mi presin të radhës, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Zotëri nga telefoni. Ule pak zërin e televizorit. Po, më fal. Po. Nga telefoni, zotëri? Këtu për Tiranën, Llorri Bami. Po. Teshti, do të shkoj e fije lark, 2012-2013 më zgabon, ishë president i shteteve të bashkumet Amerikës. Thot, do të tërgojmë i sa më vigilant për njerëzit e dështum, dështak, se ata vetëm përkesh dhe përkesh, e zeza tine ashtë një gjdo kohë dhe kudo. Nërsa, ishë president i atojnë, Donald Trump, në ditët e para, si mori posin, thot, do të ashtukum nga faqja dhe terrorizmin, edhe i përshnes të di për i këtu, në Shqipni. Teshti, të në Shqipni, dhe është ata lidhë me këta, këto tënd, këto vetëm po të din mu, krefë mu, pispilas, më falja, shprehin, kur të kohen ma të të jashtmit, sigur që janë zorë për në Shqiptarët këtu, bile kam godzim, marë godzimin për jushtë, betom, edhe të falenderej, se basha jetën së tesh 12 miliona hozjen edhe tesh me ju, për disit bëllët në kishin shduk nga faqe dhe dhejot, për ju dhe zoti. Se kam fëllë që thmonë hapta se të vërtetën edhe veç të vërtetën. Po me që tha ta, prapë se prapë, nuk e më hëj, se shqiptari, ka dit me bëjë historimet a thënë tërë që du të më thë realitetin. Edhe du të falendrojë e këllosh sa më mirë, dhe zhudi isha dhe dë bëjët më mirë se për që ishtu mos në qofë për herë. Shpresojmë, falenderit. Falenderit edhe për ju për telefonatën, zotëri, mirë dhe gjofshme dhe kalonin ditë më barë. Telefonatë e radhës, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, zotë e Klodi. Mirë mëgjes. Nga Miloti, folim. Nga dhe njërë të lutëm? Nga Miloti. Nga Miloti, po. Mirë se në sugjeta. Po patët mu si ju, si emision i mrekullushëm që jeni, të nëzirëni një, pëmlirëni dhe njërës, që të nabajnë një parti të paonshme, të mrekullushme, sikur bani gjithë punë që bani këtu në emisionit tuj, edhe të delni për zotë venit, se si shtetë kemi maru në që ose ju nuk do deli me tri të përparoni në venin tonë. Ju jeni të respektuat në ru ku do se punoni. Do da mendojmë. Falem derit. Falem derit. Në gjithë mirat, mi presin telefonat e radhës, alo për shnetje. Njës, që shenin. Njës, dhe. Si kaloni. Mirë. Si kaloni, mirë. Nga telefononi.
nga Elbasani, më ka telefonuar 10 herë tjera më herë. Kam i hall mas më herë, mas gjithë thua tallin. Çfarë hall? Gazetar as gjë. Pa na thuaj një herë. Çfarë hall? Kemi gati 8 vjet kemi ishem nga shtëpia, më herë do sta rraf lekë, gjë hiç as vend banim, më herë porrim sa barakë ku si klysh, si qend mami më thon, më herë mos më folora. As interesohet i ri, as vretë i menjen. Kris kemi hedhur e ke edhe në gjyqë, mi se edhe gjyqë, akoma se ka djerë, mi se trejtë zvare, zvare, kemi gjyqë një ja 10 sanë të atë në gjyqë, edhe trejtë një zvare, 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 në repa shpia. Po pse u shem shpia? Ka përgjithësi këtu, apo s'ka? Përse u shem shtëpia? U shem në natyra. Nga tërmeti? U shem, nga tërmeti? Jo, u shem nga, dhe për nga shkomi si, për lujti veni, lujti toga. Për sa vite ka, sa ko? Nga uji. Sa ko ka? 2010 2010, 8 vjetë kemi tu, në kemi marrë asë i dysh legu, në më thanë edhe me i qadrë që atëherë, në erën të në thanë që do japin, dhe do japin, në gënyën në rajtë, në mashtru. Edhe qëfar ju thanë atë ko? Në janë më shqyët zodit, unë rikë du me i barakë këtu, më thëllë, pëse, a i vërtet thot, a i se s'këmpu më ato, më thëllë, e thot do bëjmë shtetë, që u bëga shtetja, po si ja u thanë që do japim legë, gojarisht apo me dokument? Jo, më thamë dokumente, kam dokumentat, kam gjitha dokumentat, i profesor gjitha dokumentat të tu, i kam marrë që nga igri patolli, e që nga gjitha i kam formosur, gudidhura, janë shmu dhe shpijat, janë dëmë shmërri, ose dëmë shmërri, qmimi janë zëmër, pa asë jërë së dëmë lekë. Për sa lekë bëtë fjallë? Bëtë lekë fjallë unë një pa shpijë, së më dohtë mu, ata ka e shmi dhime ka shmu 40 milion, po unë ajo shpija ime nuk banon, hajde si vë Si ta zgjith unë këtë punë, një felë që kam kaqë kohë që rrëj këtu në mshirë të fatit, mshirë të zotit. Ku jeni interesuar gjatë kësaj kohë? Gjatë gjithë, s'kam lënë kryeministrie, s'kam lënë vend, kam shkrytu letra, i kam dekë të ato letra të kryeministri. Sa përgjigje kam marrë, sa gjitha që nga Arben Kamami edhe Demeral dhe ta kërë perfekti. Vajtë edhe kërë perfekti rime, edhe kërë më tha, lafet mira, në këtë edhe hiqa se kjo ishë rrëjmë të mshirë të zotit. Nese, ma nuk kuktoj, ma nuk kuktoj, Jo, që me në parë, unë jam kam rrëllë dhe telefonat atjera. Thash më duke, ndoshta më tjetër në shumë. Dakor, s'po tha me gjallë, nuk po që në policisë të ti jeni gazetarë, po jeni drejta të juve, lini, kuptoj, kuptoj. Pa tjetër që kuptoj, në lini një më kontaktit, të vajza që folët pak më parë, dhe ju marim telefon pas emisionit. Ok. Në më ndaqë këto e ndaqë t'jap një numër tjetër, 6-1-2 e ke, 04-6-1-7. Më jepja një numërin vajzës të regjia, një numër kontakti që të përgjigjeni ju edhe ju flasim pas emisionit. Mirë, ndaqë. Ok, falenderit, gjithë mirat, mirë presim telefonat e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, dhe gjithë. Mirë se erdhët. Një mëgjesi. Mëgjesi, mëgjesi. Të mora dhe e që parë, dhe mandu dhe telefonin, se mora vesh. Nuk këtë mbjuda, si, kur? Problemi është, të mora që parë dhe thash në një numër të në i gazetara e. Po pra të thash lere numërin, a e latë numërin, nga kurbini jeni, nga jeni? Po shma e latë, se më nduhet. Jo. Ore, edhi si shmo vedi. Nga kurbini jeni, zotri? U tha? Nga jeni? Jam nga Vlora. A, jeni ju i Vlorës? Po, nga Vlora. Të mora edhe që parë. Nuk di se sa le kanë marë ta... Në spitalit i Vlorës, ajo zonja Bruna, sa le ka marrë për një vënd pune, sepse fëmija im ka fituar dhe nuk e futin punë, ka marrë një tjetër. Po, lere një pra ju numërin e telefonit, jo t'ja u japim ne ju, po lere një ju të kërëgjia numërin dhe ju marrim në telefonit. Mirë të zëri, po. Okej, lere numërin të kërëgjia dhe diskutojmë. Mirë presim të radhës, alo, përshëndetje. Alo, mirë mëgjes. Mërë shka shtë gruja si përshëndetin dorës Vëndgjur Dokër, e Vëndgjur Dokër a i duhet i bëjma në Shqipëri, Vëndgjur Dokër është të zimë Sejdini, Arbena Metri, Damjan Zikënuri, e Diroba, këta në e duhet ma të bëjnë Shqipëri, e si mund shkohet me këta në Europë, ajo përshëndet ke Vëndgjur Dokër, ko gjo ma të urë se të përshëndet se gjutin, që është kjo punë së vërë, ajo njerës ta, ajo i bëndë t'i këllvonë të alek për full, Telefon, asoj, ojo, fletë, për të petë vëgjur dokën, ju rrëm nga qështë durësi, kërë bashkjo, ku maj duhet në Shqipëri. Ndoshta e ka mira, jo, pse? Asa i ka zidur, pu ndoshta e ka mira, jo? Po, jo, kërë shumë mirë. Kështu që... Më thëmë ka shpata, përgjotën. Se të falendroj, të falendroj, përshëndetje dhe për ju. Të falendroj shumë, ju njohje, gjithë mirat. Mi presin të radhës, alo, përshëndetje. Mi mëgjes të lodi. Mi mëgjes nga telefonon. Nga Pogradeci. Po. Jam pensionist.
kam marrë dhe 2-3 herë të tjera, kam lënë dhe numërën e telefonit, por nuk jam kontaktuar nga ju gazetarë. Për çfarë, për çfarë? Kam një fëmijë së murë, që në moshën një vit ka kaluar me lingjitë, edhe është trajtuar me kemë nga shteti, që ka 25 vjetë. Sot, para një, në më nga qërëshori vitit kaluar, ma kanë prerë kempi në gjysme. Marë për shërbim fëmije, dhe më kanë prerë kempi në fëmijës, më kanë lënë me 100.000 lekë. 100.000 lekë më nuk më dali vetëm për bedelina, po për ilaçe, për ushqime, për veshma. Po përse, përse e morën këtë vendim? Gjoja nuk i ta koka në basë të ligjit, sepse duhet jetë me karocë. Ajo vetëm këmbët ka të saja, e asë një lëve primi, nuk e di si ta shpegoj, për nuk u bën asë një lëve primi, i që fare, vetëm se e tonë si kufon. Mm-hmm. Asaj desha që po të ketë mësi, ta shikonja... Mirë, na lini numër telefonit tek vajza regjis, lutem. Falenderoj gjithë mirat, mi presin telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Urime, përshëndetje. Faleminderit. Ajo shoh një përshëndetje për vendjush dakon, me çike do ta aq fort shkoj të preson dhe me vendjushin. Nuk po e merr vesh se ç'u bën, se ç'u është i bë vendjushit, po po na bën themele dhe mbrej në det. Mirë nesën, kemi ra me maskarej tontu, pa nesë në doga asë Amerika, asë Europa. A i gjuja, së bëzon fare, e mushi balicën e vetë që në fillim edhe smeret hiqë pas i gjomo, ajo kokuqa, që është ajo kokuqa që delë aty, që këshin dalë votimet, ishin bo në mënyrë shkëllqysh me votimet këtu këne. Të u blenë, u volën votët, të u bonë si u deshën. Unë se guptët që pret kjo popull mu. Qa është të prit, të ditën e vdekjes, fmit në ikën. Në ikën fmit, për në ikën fmit për në copa buke. Ne rrimë të popli, me hetëm lefterohet, kam qenë partizan që kam qenë, të kam martu nonën me gjithë partizan se miku jeta. Okej, okay. Mirë, faleminderit për telefonatën, zotëri, mirë të gjofësim, mirë presim të radhës, alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, zotëri. Përshëndetje, Klodi. Mirë se erdhe, nga telefonon? Unë jam një qytetar nga Mallakasa. Po. Dhe duhet të shtroj një problem. Jo, këj problem që do të shtroj, unë mendoj se është për gjithë skajt e Shqipëris. Unë kam një të sëmur me trajtim të moral. Po. Dhe për të bërë analizat e disa analiza kryesore, dhe do qoftë analizat e gjakut, duhet të shkosh në Tiran. Ngrijesh nga Mallakasa, shkon në Tiran, vetë i dytë, vetë atje dhe nuk ka reagent. Duhet të presësh një datë tjetër, duhet të kresh prapë në Mallakasa, duhet të shkosh prapë në Tiran në basë disa dite, që kjo është një harxhim i jashtëzakonshëm. Pa tjetër. Kam mendim, pse këto reagent kur vinë, se mos të shpërndajnë në përrethe, sepse të smurët që janë në smundet të morale, në smundet të tjera, pa. E kanë kartelat në përrethe. Se këtë agent të mos shkojnë në përrethe, po të ngrijen të gjitha rrethet e Shqipërisë shkojnë në Tiranë, nëse mundesh, mund të sugjeroni me Ministrën e Shëndetësisë. Pa tjetër që po. Me krejsi ma di. Me dëgjon, Klodi? Po të dëgjoj, dhe pa tjetër që po do e kemi në konsideratë. Klodi, më dëgjon, vla? Të dëgjoj shumë mirë. Po, zotri, të dëgjoj. Alo? Alo? Po, të dëgjoj, zotri. Zotri, nuk të dëgjoj. Okej, okay. E kuptova mesazh një zezi kërkojnë tjesë, duhet të ambyllim, sepse kur nuk më dëgjoni, kur një dëgjoj, në fakt, për çështjen e medikamentit reagent, për smurët me tumor, pa tjetër që do e kemi konsiderat edhe sugjerimin e zotris nga Mallakastra. Telefonat e radhës, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Unë jam ajo nëna që po të marë prapë. Po. Që po kërkoj gjitha do gjera, të gjitha mi kanë marë, vete në prefektur, nuk të pranojnë fare. Se mos të bëjt të punën e tokave, se mos të bëjt shili shatit që kanë darë tokat,
ne kemi sillin e fshatit atë, grupin e fshatit që kanë dar tokat e kemi gjalla akoma. Pse mos rritet ai po të merret bashkia me lloj lloj dokumentash? Pse të rriti deri atje? Pse të vonojmi kaq? Nuk ka mundësi të rritet ai këtë kryeplejt e fshatit që janë dalë. Se na zgjidhin ata problemet, ke qenë na servike, jemi dhe plaka. Ka mundësi të dhe të bëjt prefektura këtë punë, ti vetëm prefektura i këse ku rizin, a i sot jena në proces gjyqësor, unë s'kam proces gjyqësor, s'ke jena në asë më hapë njëri procesin. Tre procese kam hapur të tre jam i kanë gjëllur. Nuk më hapë njëri proces gjyqësor se e kanë bërë vetë gjithë të lemësht. Jam bërë dy familje qift, pa familje buqësore, me të njajti në emër, unë qa do bëjë, qa të kërkoj? A i më këse përgjigje nga hipoteka, më sot mua 0-0-0-0 toka kësirë. Unë qa do bëjë, keqe nëna, unë shillin e fshatit e kam këtu. A i e di rregullin e fshatit, pse mos të rritës ky? Na i e këtë një rrugëzirë e kloni, se s'kemi ku veni me, keqe nëna. Po. Mirë, do mi presi telefonat e radhës, sepse ne kemi diskutuar shpeshherë këtë çështje, me ju ka folur gazetaria, kështu që për mua është mbyllur kjo tematik, sepse ju ka sqaruar në detaje. Do mi presi telefonat e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, zonj. Unë flas nga Gramshi. Po. Dhe dua që të them për një shtëpi që është gati për të shambur në Kuçov, e kam motër. Po. Dhe ajo është me dy fëmijë. Burin e ka një të alkoholizuar, ne jemi rritur jetim. Nuk ka të vini të shikoni gjendjen e sa, si mund të ndihmoni ju lutem, po deshti ju lën numrin tim, dhe më kontaktoni, në qofë se vini të shikoni me ne biznesmena, me se të mundeni të ndihmoni ju lutem shumë. Po pra ti dhe në linju me kontakti të regjia, të vajzë e që kontaktuat në parë. Falemderit dhe ju. Vetëm shikoni dhe do të mbesoni në të gjendje është, ju lutem shumë. Falemderit dhe ju për telefonatën, mirë dhe gjofshëm, i presim të radhës, e kemi? Nuk dëgjova edhe një herë. Okej, okay, vetëm pak çaste në 04-234-4720, ndoshta telefonata e fundit para hapësirës parë publicitare. Okej, okay, ikim publicitet, kthehemi vetëm pas pak, mos u largoni, qëndroni me ne. Okay, kthehemi sërish në studio, jemi drejt për së drejti në vim programit ora juaj për ditën e sotme, është ende data 26 prill, ne vijojmë me bashkëbisedimin me qytetarët në këtë hapësirë dedikuar vetëm për problemet e tyre. Mirpresim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Alo. Alo, më mëgjes. Mëgjes, zotri, nga telefonon. Për shumë eke. Qas nga Tirana, plës. Po. Po, quen një zotri Eldin Bendo. Po. Edhe kam një problem, sepse nusja ime ka punua në një kompani në Kolsejnë dhe Faskal. Që në janar, edhe nuk ka marë rogën mujore të janarit. Dërko s'marim do të atë librezat e punës asgjë. Unë vajta një ditë kërkova takim në administratorin, jam shoqëruar në komisariat. Është mbyllur apo kjo call centeri? Jo, nuk është mbyllur, vazhdon. Ndërkohë, bashkëshortja juaj, vazhdon akoma punë? Jo, bashkëshortja ime ka ndruar punë, sot se vajti në një punë tjetër. Do më thënë, nuk ka marrë pagesë në janarit? Nuk ka bërë pagesë në janarit. Kemi bërë dhe kauzim penal në prokurori, po? Dhe në prokurori, ka vajtë në unës jam prokurori, dhe i thonë që zonjë bëna një letër me postë, se nuk t'japin dhe të përgjishë. Është si mund të zhjim të unë vetë ati jam paracitur dhe më thotë që vjen a kërsonon dhe më kam shëqyruar dhe në komisariat. Kush ju kërsonon? Më kam shëqyruar komisariat në mund njërë. Kush ju ka kërsonon? Kush ju ka kërsonon? Kush ju ka kërsonon? Jo, sot administratori, kur unë vajta i kërkova, i thash do tri, pse nuk është bërë pagesa e zonjës time, e nusë. Ka qenë e siguruar, kam përshybjen, se këto kompani? Po, po. Tash, asë libreza si varim dot, asë nusë nuk vete dot, se po të vem, thonë në kërcenonit. Okej. Kemi që një janar të ashtë ne jemi me qira, jemi me probleme, me alë, të ashtë mos zidim do të marim do të pak. Pa tjetër, në një mërë kontaktit tek vajza që kontaktuat pak më herët të kërgjia dhe... Po, falimderit, shumë dhe urimin për emision. Do ju marim në telefon pas emisionit, falimderit dhe ju. Që la telefonuat, mirë presim të ladhës, alo për shneti. Alo, alo. Mirë mëgjes, në njës. Alo, mirë mëgjes, të. Alo. Mirë mëgjes, se më bëte, për shneti. Po, nga Saranda për i flasë, ju kam marrë dhe dijerë të tjera. Po. Jam mirë kuptuar dhe mirë njohër me ju. Problemet tona janë teje të shumëta, po problemin kryesor, do me thënë, kjo lagje jo ne ka me ujnë e pishëm. Po. Është, ne
Ta që gjë vjen sa tira, jemi si jë kënde harë, po më kej sara jemi. Nga ka këllo pjesë këndej. Nuk ka uj për të pirë. Pra ndaj kërkova ndimën tuaj për të sensibilizuar me një gazetar. Jo se do e dim që ne nuk zinat me njëra jo punë. Po, pa tjetë, do shojmë, e kemi në program. Po, të pak të njerë të vinë këte në Saranë, se ne do të mirë presi me kajtë sa jemi kjo lagja jonë. Êshtë një problematik jashtë, unë kam marrë dhe atë, edhe me këtën fola, do të drgoj kasetarë të ajo, ose do vinë një post, unë doja të vija vetë, ose me ato, ose me Dominikën doja të dakojshë një të pak të shofim si arsje, se këta në astrolatin në mërirë të jashtë dakojshme. Êshtë, nuk ka ujë, se kjo vjen sa sira, për mitja është gje madhe, po dhe sa sira është të vdes pak a pak, Lodi, kjo është e ajo. Qartë, kuptoj. Pa tjetë është po. Faleminderit për emisionin, ne të pak të shprejmë atë në shlimin tonë, po gjithë tjetër, edhim, ju faleminderit të marë. Gjithë mirat, mi presim të radhës, alo për shëndetje. Alo. Ule pak zëri televizorit, se s'ka ikur akoma telefonat e radhës. Alo. Ule pak zëri, në t'lutem. Që një sekundë. Okej, presim ne. Mëngjes. Mëngjes, zotrin, nga telefononi. Nga Bishopia. Po. Dhe gjatëni. Të kriministin që kemi vuë, a kemi vuë për punë, po të ndatë mështët djatha, po e kemi vuë që të ndihë halët e poplit. Po? Tani, pika parë, unë kam nusën e kam me Leukemi. Dhe më kanë ndërprerë një këmbë, që 3 vjetë që unë më sërëllasin lartë, poshtë lartë. Pa? Kuptot? Mhm. Unë shkoj zdo mujë shkoj në Tiranë. Mhm. Dhe që të bërë? Për me mullu ato të vetat, më dhanë në 100.000 lekshi, në Kangalu ka i në 100.000 lekshi. Më kuptot? Kuptoj. O pse? Po pëse të një punë, sa, do që ajo pa, sa, qëkoj tjetë të partija demokratike të një, se këtu nuk fiton do të. Kuptoj. Kuptoj. Të një, ne nuk votojmë asë për parti, asë për qeveri. Një gjë që më takon, duhet të marri. Në qartë. Ta marrë, ka marrë, që dhe vjetë, ka marrë në këndë, në fjallë. Nuk kam jetë dje. Po për që dhe vjetë, që kam qenë në këndë. Edhe në qunët e në këndë dëpëror, atje i boni kje për shkopisë, se pësë të silën vetëm të i këtu, ne i dimë se ku shmerë. Ka njëri që këtu nuk shko një vizit të bojën për shkopisë dhe merë këndë. Nuk shko një vizit të bojën atje, kurse unë grejmë qënë 39, për dianë, zdisë i shkëtë dhe zdisë i vi, edhe nuk marë. Në i kohë që unë kam marë që dhe vjetë. I sigurë u, kam të kontribute, 15 vjetë kontribute. Po. Dhe që më thotë? Thotë, sigur i këtë derë gjoja, sigur i këtë derë gjoja në kone invaliditetit. Kuri, unë i kam të derë në kone invaliditetit, mos me pranatë dokumentat. Oke, pa tjetër që mos gjatë shumë do të kontaktu më ne, sotri. Po. Se pra ashtu ishte koja. Ka të rëfënda tjera, kështu që. Oke. Do ju kontaktu më një zotri, pa mirak, ju përshëndesi uroj ditë mbarë. Mi presim telefonat e radhës, alo përshëndetje. Njës. Mi më gjithë zotri. Ule pak zërën e televizorit, lutem. Njës. Jam një qytetar nga Fjeri. Alo. Mi presim të radhës, se kemi linjë. Alo. Okej. Alo, njës. Nuk mund të komunikojme këshu. Në 04-234-4-720, ju lutën kam të shumë herë, është po mirë mos merdi fare zë salini televizorin me zëtë lartë, sepse është e pa mundur komunikimi. Dëgjohemi shumë herë dhe nuk kuptojmi. Mi presin telefonat e radhës. Alo, për shëndetje. Alo. Për shëndetje. Mirë sërë dhe, zotri. Da, kosha ju shqetësoj, zotri qoti. Po. I një përfaqësie minatorëve të koshës. Po. Në datën 16 kishin një debelans në kryeministrin me ministrin Gjiknuri dhe zotin Ametaj. Po. Edhe nga një datë të fundit prillit, për të gjeduar ministrat me një grup pune të sindikatës. Dhe akoma nuk po shqyrtohet këj muhabet, nuk po
pranojnë, as po në afrojnë, për ta biseduar për punë statusit minatorit. Po? Edhe nuk dhim se qëfar do bëhet njështë. Në qëfar do bëhet, ne kemi vendosur punë të tonë, po që. Po presim të partës e lafin a edhan, kjo se mbaj lafin, ne atje të kemi protest prapër para kërë ministrisë, kemi sa bëhet, ne që jemi të gjithë, po. E kuptoj. Qartë. Nëse shpresojm që zgjidhet pa problematika dhe pa protesta, se pastaj çupa puna. Proteta zvarrit vajte 27 vjet deri më sot, tash jetë për gjithë përminator, tash i qeveri. Po, po. Mirë, faleminderit zotri për telefonatën. Mirë, ju dëgjofshim. Alo, përshëndetje. Alo, mëngjes. Mëngjes zotri. Nga telefononi? Un nga Durrës. Po. Mbrama ty në televizionën të ujnë gjohet sa lajme për disa statistike për orë dhe punë sa paguën të punëtorë Shqipërin. Mm-hmm. A kene pyte sa paguën të punëtorë Shqipërin? Si? Sa paguën të për një orë një punëtorë Shqipërin? Po praje, qëfar të bëjmë? Êshtë, për të Shqipërin i bje 1.300 lekore dhe jo 3.600 lekore. 3.600 lekore nuk e në vëjmë shumë nga li. Një meret me satarja kur bëhet statistika. U me satarja, dile pyte e herë me ato fasonet e sa pëkuj. 1.300 lekore në pëkuj. Po prapo, ka dhe që paguen dhe 10.000 lek, edhe ata thonë ne nuk paguen 3.000 lek, thot paguen 10. Një punëtor në 10.000 lek dit. Po prapo, dakord, po them. 1.100 lekore. Po prapo, kur bëhet statistika meret me satarja, jo... Një pastruse paguen 8.000 lekore. Po nuk po ju kundërshtoj, pra jam shumë dakord me ju. Jam dosa të sigurt të ndjerë dikot. Po kot jeni ju që flisni, mirë presim telefonat e radhës, lutem, hajde. Tani statistikat unë nuk do bëj ekonomistin këtu për t'ju thonë se si janë statistikat dhe merret mesatarja, nuk merret, pra ka rroga që janë 5 milion lek, ka rroga që janë 200 mijë lek, 100 mijë lek dhe merret mesatarja sa paguhet. Kjo nuk do thotë që çdo individ paguhet aq. Kështu që lexoni pak më shumë dhe pastaj telefononi. Mirë presim të radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje zotë Flori. Mirë se erdhe, Klodi. Klodi, më falë. Okej. Okay. Po. Ndesha t'ju pyës për të punën e patentave, kina bo që di mujë kursin dhe nuk kina marrë patentat akoma. Po, një çështje me këtë, po jemi duke ndjeku, nuk ka kartona, a? Po, këshuna kanë thonë nuk ka kartona, shta shkuta dim nes, po e dim se ku ta kërkoj me ku ta ndjeki, ma kupta. Ku, nga telefoni, këtu nga Tirana? Nga Kuksi. Nga Kuksi. Edi, më duket se që ka problem kombëtar, sepse dje patëm dy telefonata, një nga Fieri dhe një nga Tirana, dhe ne jemi duke e ndjekur si çështje për të mësuar se çfarë po ndodh, sepse ka nga ata të cilët ndjekin edhe procedurat për rinovimin e patentës, dhe ende prej shumë muajsh nuk ka dalë. Gjithsesi do ta kemi në konsideratë edhe këtë çështje për të kthyerin përgjigje në ditën e vijmë, pa merak. Okej, okay, të falenderoj shumë zotri për telefonatën dhe shqetësimin, mirpresim të radhës. Alo, përshëndetje. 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 Mirë se erdhe, zotri. Jam nga Tirana. Po? Por, pa të kohës, dhe më thonë pa të tre mund, më thonë një aksident. Po? Dhe në shkollën të shqitarit nuk të haket ramë, ata kishin asë një protez, asë një material për të dhe doktorat të ishin ke një privat, si privatli, nuk e dhije se sa lek e kishe, sa ashtu, po, do mërë vesh me doktorin, dhe ikon 6 milion dhe kop. Dhe prap, së dhe se gjithë, të nuk e kam nërmar dhe këmbër. A kopëtur? Kuj shkoha ti, thonë unë, në këtë operacioni, me dhe letën që je shumë mirë, dhe sot, bari hepe, se pune. Të një, ka bënë misja që gjithësisë. Për këtë kisha një apel, që të këndrojnë, njëzë që janë në probleme sociale. Qartë. Dhe të kishë kontrol për pasu një person për shëkirohoj, ta nuk të japin. Qëto ke kirurgu, nga kirurgu, qëto ke lajgja, nga kirurgu, qëto në ambulansë madhe, qëto në bërdaf kosë. Nuk të japin asë temë. Nga kuptoj. Si mund të shikon ju këtë një njëri të abërtoj se të qështë pja tjerë. Pa tjetër që e shohim, zotri. Mirë, falemderit. Falemderit dhe për ju. Falemderit gjithë mirat. Mi presim telefonat e radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë më gjithë. Mirë se erdhe. Dhe gjo,
Po. Unë jam një nata, ishët që ishët që thonë këta që pratë kampin e Tepelenës. Po? Po, kur venderin Tepelen të venderin në Duka Jorbur. Ta shofin dhe historinë atje që masakre është bërë se s'na bëjnë asë komunistas të presekutuar neve. Kemi ngrënë plumba atje sa ta i dreqi. Janë më shumë nga 300 të përshkatuar atje në Dukaj. Për plasë për këto të presekutuarit, se i përkasta sa i shtrese. Kam dhe një halë tjetër. Po? Kanë gjetur Belan me këtë ujshilësin. Po? Në kanal tre veta, dy bura dhe një grua njëherë, në 93-i. Saatin e ujtë e kam në regullë e kam që të kosë me rumit. Tani, më thanë që ti bjesuj. Unë jam kati tretë. Ri vetëm. Vetëm o vetëm një personi në shpi. U dola me beshen paltutat dhe këmise isha e merve si isha ti që u dola të se të mbejnë hajdutat dhe dhe pësës mua. Morë dhe policin edhe policin këta janë shtetë. Më bonë me edhe një fatur 400 milek. Po? E pagohë. Sa ati punon, faturat bashdojnë, afrofe. Topi babe mu qëtotje. Tani se që do bëhet nuk e që unë të pjusi gjithë palatin këtuare, unë i vetëm. 400 milek i pagovo. Ako ma do të pagoj unë, 400 milek unë si arzoj për 50 vjetër ose për 20 vjetër. Se vetëm në i hotele kanë shvi. Ka logikë o punë. Qërë dhe qërë. Pa tjetër, ta shojmë edhe këtë problem, zotëri, unë të falenderoj shumë për telefonat dhe për shqetësimin, pa diskutim që vlen dhe meriton konsiderat, mirë presim telefonuesin e radës, alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotëri. Mirë se erdhën, nga telefonon. Unë telefonoj nga Babruj. Po. Kam një problem. Po? Para dy muajve. Po. Në vunë të sahat ujë këtu, po në i buri bashkje Tiranës. Po neve në merë bashkje Kamzës. Tashi, unë vajta atje para 2-3 dite, për të marrë një librez ujë që kështë më thamë pas 2 muaj dhe 2-7 marqë. A i nuk më dha librezën, po më kështë prerë një faturë për të paguar taksat e Tiranës. Po? Kur unë taksat i paguaj në bashkjen e Kamzës. E këshu që na kam futu në një sikletë shumë të madhë, ashtë i paguaj taksa nga bashkje Kamzës, paguaj taksa nga bashkje e Tiranës. Po si, nuk keni ankuar për këtë çështje? Jo, nuk keni ankuar, ja po të marrë ty, do më thënë që për ta stabilizuar këtë gjendje, të neve të ashtë i paguaj 100 taksa, paguaj nga bashkje janë dhe paguaj këte. Do ju paguaj edhe nga bashkje, dhe në bashkje e Tiranës dhe në bashkje e Kamzës? Po, ne jemi bashkje e Kamzës, të unë jam këtu në qendë në Babru, edhe... Po pra, dhe taksat? Pakoj këte taksat, tëra. Vetëm sa atët e ujtë erdi na i vuri bashkje e asajte, na ka dhe një tubacion, ka një vijë këtu, edhe në tubacion të ri. Edhe nuk na lidhi në atë, po na i lidhë në të vjetrit. Edhe tashi, na presim taksat që nga bashkje të Tiranës. E qartë. Mirë, të falenderoj për shqetësimin, të shpresojmë që të rregullohet edhe kjo pjesë. Mirë, presim telefonuesin e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhë, zonjë. Nga Lushja flasi. Po. Kam një shqetësim që e vuaj prej 2 muaj. Po. Për para 2 muaj, në datën 20, shkut është bërë një aksident në fshatin Siri. Makina ka qenë një ashtë rrugë. Edhe... Më gjoni? Po të dëgjoj, zonj. Tani unë duhet që të më vijë një përgjigje, jo të më vijë dhe shti halin, se asë një nuk më këthen përgjigje. Prokuroria në Lushje më thotë, hajde nesër, hajde pas nesër. Kush është? Hajde nesër, hajde pas nesër. Kush është aksident? Po, po? Boti që ka ardhë, makina ka qene parkur jashtë rrugë. Boti ka ardhë në rrugë kryesore, e ka aksidentuar një person tjetër, e për vdekje, edhe aji sot e shilin, kuse unë vuaj
në për dyet e policisë, në për gjykata. Edhe asnjë nuk më kthen përgjigje. Tani unë nga ju dua që të më kthehet, më jepet një shpjegim. Tani roli juaj cili është në këtë ngjarje zonë? I pafajshëm jam. Jam i pafajshëm. Atë ditë që ndodhi aksidenti, policia tha, mos u shqetësoni, ju do merrni siguracionin, edhe makina do të rregullohet. Jeni të pafajshëm. Tani boti rri i lirë, unë vuaj. Sepse ka hedhur. Ma shpjegoj pak, i pafajshëm për, do më thënë, ju është prishë makina? Po, është prishë makina okay, dhe në e mori policia. Si shenjë prove, thot, se ishte pjesë e aksidentit. Pra, e keni dokumenti që në vendin e ngjarjes ju jeni pafajshme? Po, ka ardhur edhe ato kompania e sigurimeve, Adit. Edhe, tani prokuroria në thot që është... Kur të dali ekspertiza. Ekspertiza doli që ditë, boti doli i pafajshëm, edhe unë që ekspertizat presin të dali nga makina ime, tani okay. Nuk pojë që ju të me jep një zgjidhje, po të presin një shpjegim se asnjë nuk na jep shpjegim. Tani mos u çudit që mund të japim dhe një zgjidhje, e? Do t'u adip shumë për faleminderit. Okej, okay, pra dhe po them, që mos e para gjykoni. Na lini një numër kontakti tek vajza e regjisë që kontaktuat më herët dhe do ju marrim telefon pas emisionit. Inshallah, shpresoj. Faleminderit. Në gjithë mirat, mi presim të radhës. Alo, përshëndetje. Marrim numrin ndërkohë. Përshëndetje, Klodi. Mirë se erdhët. Si jeni, si kalori? Mirë. Si do të bëj pyetje, Klodi, si gazetar? Po. A më dhjën të gjithë pra halët që një e pobën televizorë në të ke ju në dhjohën i qikën e lërë në të vërija dhe? Edhe po nuk u dëgjua, ne jemi marrë vazhdimisht me problematika dhe mjafton të shikosh programet dhe janë zgjidhur. Por dëgjohën, por çështja është që sa merren masa për t'i çuar pastaj më pas, që të mos mbetemi vetëm tek çështja e dëgjimit, se ja u dëgjuan edhe kujt intereson, por çështja është që të dëgjohen, të adresohen, të jepen zgjidhje. Si gazetar i mirë, se edhe po vetë një shumë një domethënë nëpërmjet ekranit, nuk është bazë, po. Lidhur me pensione, po të ndalë një liqika burgë, ose me rëmë dhe lëjisë për shemë, në parës e gjenit, edhe me pensione që janë të Shqipëri, janë ma të ndë në rrugë në të kësa në gjirë. Jemi të gazë dhe. Bile se me presidenti Francës e rëshumë për ndinin, për halë të pobërë, të foli, janë gjati, me... Na vidi që pensionë partën, të bërë, i qënë pas t'ikis, në guptaj. Nuk të pensionë farë, këtë ubi me pasë, të të tjë oso. Po. Këta kisa, këta. Të falenderoj. Qoj propozim e në... Pa tjetër që po. Faleminderit, gjithë mirat, mi presim në telefonat e radhës e kemi, po alo me mëngjes. Në mëngjes, jam Kristina, jam nga Perati. Po? Kam nga ti një vit i mirë janë dimë ekonomike. Këtë ndimë unë jam e pivorcu nga buri. Edhe shpinë ma kalem buri kredimbi 18 vjetë. Po unë minja një ndimë dhe këtë ndimë ekonomike unë e pagonja kredi. Jam 51 vjeqe. Vetët e bashkia, lekrytari nuk e shikojnë fare me syë. Por nuk marim as një të vend, për qëfar arsye, mu më prijet ndima ekonomike, kur nuk s'kam as një të ardhur, as një gjenë, në punë nuk me marim, e së mu jam. I e pasoj njëra tjetë, shko të piro, shko të mirella, unë as vetë s'mo marë vesh që apo bëhet me mu. Po. Nga dita si mu më shëndërprin ndima ekonomike, unë kam kalu qik depresion për arsye se unë nuk isha mundësi tjetër për të shluj kredin. Kam kërku ndim të murgeshat në Berat. Ato më kanë qenë në Vlorë, më kanë marrë ca ilaçe qetësuese truri. Më kupto? Si e ke emrin ju? Kristina Kolla. Po. Edhe kam ikën në Vlorë. Më kanë marrë ca qetësuese vetë tek ai biro që është vend kryetar dyn që është atje. Më thotë ty të tako ke, më vëlla, unë nuk po marr ndihmë ekonomike, jo kemi si nuk ma jep njerëj. Me ilaçe me terë depresione. Se nga shkaku si juve më ndërprer ndihmën. Mune e se vje banga me nëzirë nga shpia. Me burë nuk jam, burë jam i divorcu. Me kesh trajton të shumë. Me ladhe shpinë kredi dhe iku. Në guptaj.
Nuk e di se unë ju drejtova juve si mision, se unë çdo mëngjes ju ndjek. Faleminderit. Ju shumë mirë, mbaret sa mundsi do të keni të mjepet një rrugë zgjidhje, se më ka ngel vetëm të pina i gjë dhe të iki nga kjo botë. As mos e mendoni ndonjëherë atë. E po unë ku të vete, veten e përzyra, më përcim njëri. Vetëm te kryta lekutan e bashkisë Petricinën, nuk e kemi parë dhe se dim se si është si pytyr. Nuk e di se si ku do përfundojmë. Pa tjetë do interesohemi, zonjë, prandaj thashe dhe bremi, në falenderoj për telefonatën dhe për shqesimi që ngritet drejt për së drejti, edhe miru të gjofshim. Mi presim telefonuese në radhës, alo, për shëndetje? Alo? Alo? Kemi? Alo, për shëndetje? Mirë, presim vetëm pak sekunda, sa për të bëhet gati telefonata e radhës në këtë minutat fundit të bashkëbisedimit me qytetarët dhe më pas në orën 7:30 rikthehemi për të vijuar me titujt e gazetave për të informuar gjithë ata të cilët nuk kanë pasur mundësi të na ndjekin në orën 6. A kemi? Po, alo, mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri, nga telefononi? Një qytetar nga Laçi jam. Po. Kam qenë punës policie 12 vjet, kam punuar në polici të shtetit. Po. Jam larguar nga policia, jam i plagos. Më kanë hekë vendimin ekonomike. Ta shkërkoj një rrugëzidhje, shko në bashki, shko anej, asni nuk e, asni rrugëzidhje. Qa kërkoni dhe një? Unë kërkoj të shifet, të më shofin halin, jam në 5 fëmimër. I plakos jam polici shtetit. Desha të bërësojnë ai gazetarë në gjallë. I plakosur në detyrë? Po, në detyrë. Po nuk keni marrë trajnim? Nuk keni vendimin ekonomike. Po në fakt nuk e di si funksionon, po nuk marrin trajnime të posaçme financiare personat e lënduar në detyrë? Nuk ka marrë asnjë trajnim. Kërkoj në ndihmë, valla. Okej. Okej, lëreni numër telefoni tek sekretek regjia, lutem. Okej. Okay. Faleminderit, gjithë mirat. Mi presim të radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Flisni ju lutem. Përshëndetje. Përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit se vjen sinjali në vendin. Përshëndetje. Alo. Alo. Po. Falni, jetoj në Itali. Po. Jam nga Rogozhina dhe kisha një pyetje. Po. Shikom që lidhë me këtë patentën që kanë dhirë të shi në shtetin tonë. Mirë, po kam nusën e djallit ka bërë patentën dhe ligji italian e përmban këtu për një vit, do t'jesh brenda një vit këtu rezident në Itali, brenda këti vitit ka të drejt të bërë ndërimi ose konvertimi patentës në patentë shqiptare direkt me patentë italiane. Italiane, po. Mirë, po problemi është këtu, që to nuk e bëjnë ndryshimin e patentës sepse shteti jon do të ketë një marrëveshje me shtetin italian për të bërë këtë konvertim. Ka qenë, po tash me këto patentat e reja ditët kaluar, akoma s'është bërë kjo marrëveshje. Ne nuk e dimë tash sepse këtu tash do të durosh ti shtrosh, ti në shtrosh një kusht tjetër të ri që të marrësh patentën italiane. Derisa po. Për një patentë italiane. Tash s'po marrin vesh tash se si funksionon edhe kur do të bëhet kjo gjë. Pa tjetër, shqesim që prek shumë qytetarë, në fakt, pa diskutim që edhe ne ju premtoj që do të angrejmë shumë zërin dhe do kërkojmë këtë pjesë në mënyrë që të pak në kryojnë disa lehtësira, sepse është shumë e rëndësishme. Mirë, të falenderoj shumë për telefonatën dhe për shqesimin që përcollët drejt për së drejti në studion emisionit ora juaj. Mirë presim të ladhës, alo, përshëndetje. Ule pak zërin televizorit. Alo, mirë mjesë. Ule në qik zërin. Po. Jam një pensionist arë liberatë. Po. Kam marë pension dhe 2016 dhe më kam prej janarin. Se? Ma prej nuk bëjra për nuk e di, vete një janar, ta marë shkurt, vete shkurt, ta marë shkurt, në prill, të ashtim më tha në maj, qëmë do më jabin apo jo. Po pse, jeni vetëm ju? He? Vetëm ju jeni? E di unë. Si di ti? E ti e si di unë, po. O s'ke shok të pensionisti? E tyta, më kanë majtë u lek, kam vitë 25 vjetë,
24 personë këshu, 12 në 12 muaj. Pa. Nuk e di, po më kuptoj vetë. Po të kuptoj, kuptoj. Edhe me zbëri një vita, edhe më thonë në maj lekt, e ka bja u ditë. Nuk kam rritë, plot. Pa. Jo betë kërkes, jo betë ashu, po betë këshu. Këtë punën e pagesës... Më ka hapër punë të madhe. Këtë punën e pagesës janari, qëfar ju kanë thonë, kur i këni thonë pëse nuk? Njëna i e gazetara lejtë të lafos marë, dokumentacioni e zotërojnë komplet. Po më dëgjo pra të lafos edhe unë pak. Apo më dëgjon? Alo? Ura? A më dëgjon? Çështja e pagesës janarit, a keni pyetur aty ku merrni pensionin, që çfarë ju kanë thënë, pse nuk ja u kanë dhënë? Okej, okay, nuk kam... Po, ma e tu vajta një marë, basi do dame se ka dhe ndane vajta fund janarit, vajta gjambas... Okej, nuk më kuptuat, më mirë të më nxirin do një nga fëmijët tuaj për këtë. Okej, ne duhet të shkputojmë sepse jemi vonë me kohën televizive, kalojmë në publicitet, kthehemi pas pak në 7:30 me pasqyrën e shtypit, qëndroni me ne. Qëndroni me Ora News. Është bluja e Egjeut, thesaret e detit që dalin në dritë. Është cilësia e pakrahasueshme. Është shija unike e sardeleve të Egjeut që Trata sjell në tryezën tonë. Sardelet e Egjeut Trata. Të ushqyeshme dhe të gatuara me shije, gati për të shijuar. Sardelet e Egjeut Trata. Gjithçka që duam nga peshku i mirë. Elka, cilësi pranjush. Akademi Framesi, eksperiencë 70 vjeçare në mbar botën. Prezente në Shqipëri prej 15 vitesh. Regjistrimet filluan në Akademi Framesi. Program: parukerie të gjitha niveleve, make-up i avancuar, estetik bazë, thonjë profesional. Për të bërë profesionist i nivelit botëror, duhet filluar gjithmonë nga Akademi Framesi. Adresa: Rruga Andon Zako Çajupi, Ish bloku, Tiran. Mami, mi e pak dokumentat e shtëpisë e kartën e identitetit të lutem? Dokumentat? Për se të duhen? Më duhen, kam një projekt në shkollë. Mami, më duhet pak dhe karta jote e bankës. Edhe karta për projektin të duhet? Ti e di që kartën nuk të jap dot. Këtë herë do të ma japësh sepse bëhet fjalë për sigurinë e shtëpisë sonë. Me një klikim tek sigal.com.al siguroni shtëpinë nga zjarri, tërmeti, fryrja e xhamave, rrjedhja e tubacioneve. Nëse dëshironi të siguroheni, ka vetëm një emër: Sigal Unica Group Austria. Kjo është Ora News. Rikthyer sërish në studio në pjesën e fundit të programit Ora Juaj për ditën e sotme. Është ende data 26 prill 2018, ora 7:30 minuta deri diku rreth orës 7:50 do të qëndrojmë sërish drejt për së drejti në bashkëbisedim këtë herë me telefonatat, por ne me ju në kuptimin e informimit përmes gazetave pasqyrës së shtypit, të cilën kemi përcjellë në orën 6 dhe për gjithë ata që nuk kanë pasur mundësi në këtë orë kanë mundësinë ta ndjekin në këto momente. E përditshmja koha jon vjen me titullin kryesor për sot: Gjermania po mendohet. Burime diplomatike tregojnë se kancelaria Merkel i ka kërkuar Ramës arsyet se pse nuk arrestohen ish-ministra dhe zyrtarë të lartë nga radhët e Partisë Socialiste. Kryeshkrimin e lexoni të plot në faqen 3. Presidenti Meta është ndert i apshtetësin shqiptare, im zot George Anthony Frendo, në faqen 24. Të tjera shkrime veçojmë, kryeministri Rama ndjen në Berlin për hapin e negociatave, në faqen 2 shoqëruar edhe me foto ilustrues. Raporti kontrolli lart i shtetit, kritika qeveris, borxhi publik larg parametrave të synuar, në faqen 10. Kritika Luan Rama, lufta ndaj drogës dhe kryeministri, një fakt që nuk i di Vlautin, në faqen 6.
Lëse i akuzon revista Mother Jones paguhet nga droga e Edi Ramës. Opinion nga Artur Zhej, pse kancelaria Merkel nuk tha as po, as jo, në faqe 9. Champions Reali përmbys Bayernin në Myni, Zidane drejt finales së tretë, në faqe 22. Ky shkrim përfundoj me gazetën Koha Jon, dalemi tek e përdiqmja Gazeta Shqiptare. Ndihma ekonomike 3545 familjet që përfitojnë të gjitha kategorit që do të futen në skemën e ndihmës sot vendoset edhe për ato familje që do të marrin kompensim për energjinë elektrike. Zbardhet lista e propozuar për Këshillin Bashkiak, sot merret vendimi, shkrimin e lexoni në faqen 13 dhe 17. Hapja e negociatave Merkel-Ramës ka ende disa kushte, nuk kemi vendosur takimet në Bundestag përballja me Krishbaum, Rama, kemi bërë reforma, Shqipëria nuk duhet të humbas kohë në faqen 3. Tragjedi në Kamës, grabicit vrasin babain e 4 fëmijëve, plagoset rënd gruaja e Agim Bucit, policia vësh përblim për vrasësit, flasin dëshmitarët. Merita e gjakosur kërkon të ndim si e gjetëm çiftin. Lexoni detajet në faqen 8. Opinion nga Liliana Hoxha, tirania apo e drejta e frymës, e lexoni në faqen 20, po në rubrikën e opinionit nga Jorgji Kote, midis dy zjarresh në faqen 21. Dhe si me të tjera detajnët përdiqmen Gazeta Shqiptare, që i lezoni në faqet parë, investigimi Mother Jones, LSI, u pagoj para për lobim në SBA, kompanive offshore, LSI, do i hedhim në gjyqë në faqen 2. Banka Shqipëris ndryshon në reguloren, letësohet kredia për të marrë shtëpi, përfitues edhe ata që e kanë njehua në faqen 7. Mjeku popullor Ylli Merja, së mundjet që shërojnë Qumshti Gomanicës në faqen 12. Sot vendos Këshilli, aktorët do të mësojnë bashkin kundër vendimit për ndërtim të teatri, ja kush do të jetë në mbledhje në faqen 10. Përfundoj me Gazetën Shqiptare, do ndalemi në vijim tek Gazeta Shekulli. Kamz maskat sulmojnë dyqanin, vdes burri, gruaja plagoset rënd. Dytë armatosur për gjakin marketin poshtë shtëpis, Agim Buci, 52 vjeç, dhe Merita Buci, 24 vjeçe, u sulmuan brom rrethorës 21:30 minuta. Shkrimin e lexoni në faqen 16. Mother Jones, lobimi i dyfishti metës në SBA, LSI, shpifje. Revista Amerikane zbulon pagesën në janar 2017, LSI ja faturon Vangel Tavos, roli avokatit grek dhe firma offshore, në faqen 6 dhe 7. Koment nga Koço Kokdhima, Galf, piramid e qeveris në faqen 9. Më në brendësi veçojmë, hetimi gjyqtari Lulo, deklarime të rreme për pasurit, nuk justifikohet pasuria për blerjen e apartamentit, zyrës dhe të ardhurat e deklaruara nga puna si avokat, janë më të larta nga sa janë realisht, në faqen 14 dhe 15. Projekt vendimi koncesioni Rion Velia betonizon parkun Rinia, bashkia e Tiranës fshin hapsiren e fundit të gjelbër në krye qytet, do të vendosen kënde lojrash dhe lokale shërbimi nga privatet, në faqen 18 dhe 19. Vendimi i gjykatës Bledar Jambelli si u lirua porositësi i vrasjes Artan Cukut, detajet i gjenit plota në faqen 12 dhe 13 e Gazetës Shekulli për këtë nditende të datës 26 prill. Merkel, kushte për hapjen e negociatave me Shqipërinë. Gjermania nuk jep garanci se do të votoj pro hapjes së negociatave të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, samitin e Sofjes në qershor. Të plotë lexoni në faqen 4 dhe 5, ishte ky pra shkrimi përmbyllës i Gazetës Shekulli për botimin e sotëm. Ne ndërkohë do të zhvendosemi tek e përditshmja
Tema, argumenti kryesor për sot, një kompani misterioze përdori ish kongresmenin Amerikan për lobuar për llogarit Metës, zbulohet lobisti i dyshimt në Amerikë i LSI-s, krye argument që lexoni të plot në faqen 4 dhe 5 të Tema për sot. Angela Merkel, pas takimit me Ramën, Shqipëria ka plotësuar fort shumë kushte, pas disa javësh japi mendimin përfundimtar në faqen 3. Jetën e kam nga Ilir Meta, ish drejtori i policisë tregon atentatin, për pak u bora dhjam për qenë në faqen 6. Ish krye komunari i Partisë Demokratike që Basha e nxirte në foltore për denoncime fsheh mijëra euro pasuri në faqen 6. Ndalemi në të tjera argumente në brendësi, hecet në kanionet e Osumit, koncesionari sfidon kryeministrin në gjukat në faqen 10 dhe 11. Zbardhet vendimi, curi në faqen 6 dhe 7. Takimi me Merkelin dhe vati europian i negociatave në faqen 8 nga mero baze e kryshkrim. Artur Ajazi vjen me artikullin Lulzimi ndez luftën e ftohtë në Partinë Demokratike në faqen 8. Si po i pasuron Rama pronarët e televizioneve duke na vjedhur ne, shkrim përmbyllës në faqen 9 e i shkruar nga Andi Bushati. Këto dhe të tjera detaje vijnë të plota në brendësi të gazetës Tema për botimin e kësaj të enteje, ndërkohë do zhvendosemi tek e përditshmja e radhës gazeta Mapo. Negociatat Merkel ende pa vendim. Rama rreziqe nëse na ktheni shpinën, Gjermania do të marrë vendimin e saj për hapjen e bisedimeve të antarësimit me Shqipërinë javën e ardhshme pasi të shoh nëse ka ende gjëra për të bërë dhe pasi të diskutojmë këtë me homologët tanë europian. Kancelaria Gjermane tha se Shqipëria ka nisur projekte të rëndësishme, reformash dhe se është bërë përparim. Kryeministri Rama u shpreh, kam ardhur këtu për të shprehur kancelares bindjen time se Shqipëria nuk duhet të humbas kohë në pritje të hapjes negociatave për antarësimin, sepse Shqipëria e ka fituar atë. Në faqen 3 e lexoni këtë kryeshkrim. Vettingu, hetimet vazhdojnë, KPK shtyn vendimin për Altinën Xhoxhain. Vendimi përfundimtar për Xhoxhain do të jepet në 3 maj. Kjo për shkak të llogaritjes së likuiditeteve në deklaratën e pasurisë së gjyqtares. Të plotë lexoni këtë shkrim në faqen 5. Të tjera detaje veçojmë. Përse Kazanzaki sfitoi Nobelin i njëjtë me rastin Kadare, profesor Stavri Dajo, për letrat denoncuese në faqen 13. Raportimet liria e medias po rritet armiqësia ndaj gazetarve në faqen 2. Toleranca fetare Meta të luftoj me forcë antivlerat sociale. Suplement Mapo Sport, goditja e arbitrit me çakmak, FSHF ankesë në kuvent për Erion Braçën. Erion Braçë, ja sistemi kriminal, gjyqtari Andi Koçi, llogaritar në biznesin e një prej zyrtarëve të Federatës Shqiptare të Futbollit, në faqen 9 dhe 11. Ngërç nga Bujar Kabexhiu, feja e shqiptarit është Europa, karikatura e ditës nuk mungon edhe sot. Editorial nga Ervis Iljazaj, turi në Europë është i domosdoshëm, por nuk zgjidh gjë, në faqen 7. Koment Ngjela, çfarë pritet të ndodhë pas vettingut, në faqen 6. Po në rubrikën e komentit nga Leonora Laçi, mesazh për Europën nga jetimet e saj, në faqen 7. Ndërheqje në polici, kreu i sindikatës, vettingu po i streson policët, shkrim përmbyllës që lexoni në faqen 4 të Mapo për sot. Ndërkohë vendosemi tek e përditshmja Telegraf, në Berlini ngri negociatat, Merkel vulos kushtet, kancelaria Gjermane takon Ramën dhe nënvizon se për negociatat do të vendoset pas disa javësh, rasti Tahiri, krimi e korrupsioni para kushtet e Gjermanisë. Çfarë ndodhi në orët e gjata të bisedimeve në Bundestag, kritikat e shtypit dhe refuzimi i darkës nga deputetët ngjela qeveriere deri në qershor. Të plotë lexoni këtë shkrim kryesor në faqen 3. LSI pa di për mashtrimet e Mother Jones. Intervista e plot, zgjedhja e presidentit Trump dhe lobingu në SBA, Mother Jones dhe Father Soros treguan sa paguhen me parat e drogës dhe krimit organizuar. Në faqen 5.
Harmonia fetare. Në 25 vjetorin e vizitës së papës, Meta jep shtetësinë shqiptare kreut të katolikëve në George Frendon, faqen 2. Liria e medias, reporter pa kufi dhe Freedom House, gazetarët në Shqipëri, censur dhe fyrje nga qeveritarët në faqen 4. Trafiku i drogës blokohet komisioni hetimor për ish-ministrin Tahiri, deputetëve nuk u lëshohen certifikatat e sigurisë në faqen 4. Politika e ditës, nishani, hajduturi në kup të qelit me prokurimet, ngjiknuri, nisin konsultimet për buxhetin e investimet, panaliti, taksa për stallat më e lartë se shtëpitë e luksit, Ahmetaj, monitorim investitorve buxhetore, institucioneve buxhetore për fondet, në faqen 4 dhe 5 i gjeni kategorizuara këto shkrime në rubrikën politika e ditës. Teatri kombëtar, artistët pushtojnë sot Këshillin Bashkiak të Tiranës, duke qenë të pranishëm si vëzhgues në diskutimin e vendimit për kalimin e trojeve tek privati, në faqen 3. Specialisti Fadil Kepi, kushtet për të përfituar pension të plot, trajtimi i minatorve të nëntokës, pensioni bashkëshortit, i mësuesve, invalidve dhe punësimi mbi mosh, në faqen 8 dhe 9. Ish presidenti i IKS akuzon Sorosin për rrëshfete me prostituta, Fejzo Subashu, vetingu i policisë domosdoshmëri për vendin. Opinion dhe koment nga Dalip Greca, Frank Shkreli dhe zhvillimet demokratike në Shqipëri në faqen 11. Porosit e fundit të Gjergj Kastriotit, bashkim Qeli shkruan këtë shkrim në faqen 14. Dasma që celebroi Budallallëkun kombëtar nga Ergys Mërtiri në faqen 15, shkrimi përmbyllës i gazetës Telegraf për botimin e sotëm. Mirë, të deci me 55-ën Merkel Ramës, lufta ndaj krimit, kusht për hapjen e negociatave. Kancelaria Gjermane i bënd të qartë kreut të qeverisë së Shqipërisë se ekzekutivi i ti është problematik në luftën ndaj krimit dhe se rezultatet janë ato që do të ndikojnë hapjen e bisedimeve me BE. Vlautin e zë droga e Ramës, shoqëruar me foto ilustruese, imoralitet në komitetin e partisë nga Kastrio Dervishi në rubrikën e dosierit. Edi Rama blokon opozitën për hetimin me Komisionin Tahiri, një tjetër shkrim. Tabaku integrimi kërkon të jemi realist, zbatimi i rekomandimeve për zgjedhjet i stopuar nga 2013. Me të tjera argumente, njihemi në gazetën 55, Vasili Rama mbron Tahirin dhe rëmben Kuksianët, pengues i integrimit. Ish presidenti i Këshillit të Evropës, Pedre Agremund, akuzon Sorosin. Denoncimi ish kryeministrit Berisha, narko-inspektorët Edvini dalin për grabitje. Reporterët pa kufi, mediat në Kosovë vuajnë nga ndikimi direkt politik. Bashkimi Evropian më parë e reformuar apo Ballkani i antarësuar. Presidenti Meta jep shtetësinë shqiptare, Imzot Frendos. Meta shndroi Kishën Katolike në Faktor Progresi. Një tjetër shkrim shoqëruar dhe me foto ilustruese, 2234 tenderat e mbyllura të qeverisë nga Bujar Nishani. Kosovë, partitë politike pa konsensus për zgjedhje të parakoshme, SBA thirrje për tranzicion paqësor të pushtetit në Armeni. Përfundoj me 55, ndalemi tek rindja demokratike, argumenti kryesor për botimin e sotëm, Gjermania, kush tha se s'ka kushte, Rama rreziku i negociatave. Merkel ka një numër para kushtesh për të hapur negociatat, ekzistojnë disa kushte për fillimin e negociatave të pranimit. Tage Spiegel, deputetet e CDU sinjoruan Ramën, refuzuan darkën e ti. Rama bëhet pul në Berlin, kërkon ndjes në Bundestag për ofendimet ndaj Kirchbaum dhe gënjen. Reuters, Merkel nuk i premton as këtë herë Shqipërisë për hapjen e negociatave. Sot protesta para bashkisë, velia synon tjetër simin e tokës publike tek teatri për oligarkët, në faqen 8. Skandali Gjici, 123 tendera pa garë, për do thirje prokurorisë të nisë hetimet, përfundoj me gazetën Rindja Demokratike. Shojmë integrimin, hapje e negociatave,
Petrit Vasili, qeveria duhet të ndahet me njëherë nga trafiqet dhe krimi organizuar, prezantohet në Komisionin Parlamentar për Integrimin. Raport Progresi KS, Klajda Gjosha, qasje e Ramës ndaj vendeve antarë është e papranueshme dhe nuk ndihmon hapjen e negociatave. Të plotë lexoni në faqen 3. Vizita Ramës në Gjermani, kancelaria nuk e premton dot çeljen e negociatave. Merkel jo të bindur për negociatat, luftë kundër krimit dhe korrupsionit. Mediat gjermane, krimi organizuar dhe tahiri, imazhi i qeverisë në Bashkimin Evropian. Lëvizja Socialiste për Integrim do ta hedhë në gjyq, për shpifje LSI, mashtrimi i Mother Jones nuk mund të mbuloj dështimin e Edi Ramës në Gjermani. Në faqen 2. Editorial nga Luan Rama, lufta ndaj drogës dhe kryeministri, një fakt që nuk i di zonja Vlautin, në faqen 10. Studimi për tolerancën fetare, Ilir Meta, harmonin fetare nuk duhet ta marrim të mirëqen, por ta forcojmë dhe përsosim atë çdo ditë. Raporti i Bankës Botërore, më shumë se 40% e popullsisë së Shqipërisë ka emigruar, ka tendenca në rritje, në faqen 5. Ka frikë nga liria e shtypit. Reporterët pa kufi Edi Rama i quan gazetarët charlatan dhe armiq publik. Përfundoj me gazetën Integrim, do të ecim më tej me të përditshmen Sport Express për të njohur aty me titujt kryesor. Vuajtje dhe cinizëm, Reali përmbys Bayernin në Myni, Bayern Myni Real Madrid 1-2, shënon Kimish, por Marcelo dhe Asensio, duke përfituar edhe nga gabimet e skuadrës gjermane, kthejnë gjithçka për madrilenët, duke afruar finalen e Kievit. Në faqen 14 dhe 15. Kapiteni Skënderbeut, njeriu rekordeve Orges Shehi, roli i trajnerit më tërheq në faqen 3. Bregu del hapur, jam i Skënderbeut, do të shohim ofertat në ver, në faqen 2. Superliga, Partizani nga fusha në tribun, sa shumë presion mbi të kujt. Flamurtari, Danilo Alves nuk ja del, shtohet problemi në Vlorë, në faqen 6. Kuksi, stërvitje dhe plazh, pa kult, jashtojnë festën Korçës. Volejbol, fest në Shijak, Erzeni kampion pas 19 vitesh. Europa Liga, Arsenali luan sezonin për Wenger, spanjollët favorit, në faqen 20. Incidentet, tifozi Liverpoolit në koma, UEFA kërcënon Romën, shkrim përmbyllës të faqen 16. Ecim të radhës dhe të fundit, Gazeta Gol, nuk ndalet FSHF, i kërkon kuvendit ndëshkimin e Braçës, merr nota tragjikomike lufta e FSHF-s ndaj Erion Braçës, si duket në kundërpërgjigje të nismës deputetit socialist për kontroll tatimore fiskal në zyrat e qeverisë sonë futbolit, në faqen 2. Ndryshon sërish kalendari, FSHF vendos për superioren, Mercato pas United e Liverpool edhe Chelsea këmgull për hysajnë. Pagat e pashlyra, UEFA pezullon për 3 vite Panathinaikosin. Verilindorët kuksi në bregdet, pa kult t'ja shtyn festën Skënderbeut. FSHF letër tatimeve refuzon kërkesën për kontrol, Federata Shqiptare Futbolit ka reaguar duke e renditur arsyet e refuzimit kontrolit, shkrimi lexohet në faqen 2. Ishin këto pra, shikues të nderuar, titujt kryesor të gazetave që kishin bëritur tashmë në redaksin ton. Ne përfundojmë këtu, ora juaj mbyllet me pasqyrën e shtypit, rikthehemi sërish nesër në botën e njëjtin orë, deri atëherë takohemi në të tjera transmetime.